Të nderuar teleshikues, mirë se keni ardhur në emisionin Ekopolitikë. Ka qenë një periudhë intensive të paktën muaj i shkuar, protestat e studentëve, më pas kemi kaluar tek rifreskimi i qeverisë ose qeverisë Rama 2. Të ndër të tjera është larguar dhe tashmë ish ministri i bujqësisë Niko Peleshi, duke ardhur një ministër i ri. Për diskutuar pikërisht për fermerët e harruar kemi quar emisionin e sotshëm me argumente që shpesh flasin për fermerët, ndërkohë që 50% e popullsisë jeton në zonat rurale dhe zonat më të varfra të Shqipërisë, ndërkohë për sa i përket politikave ndaj fermerëve ose subvencionet ndaj tyre gjithnjë mbetet një ndër diskutimet e përmendura. Për të diskutuar pikërisht për këtë çështje kam të ftuar zotin Gens Juka, sekretari i përgjithshëm i Partisë Agrare. Mirëmbrëma, faleminderit që pranuat ftesën. Zoti Filim Gjoka, presidenti i Shoqatës Industrisë së Bimeve Mjekësore dhe Aromatike. Filim, faleminderit, ju kisha të ftuar gjithashtu të mërkurën për shqetësimin që ngritet dhe bazuar mbi të ngritëm dhe këtë panel sot. Faleminderit. Si të zoti Gens Agim Rapaj, këshilli i agrobiznesi. Mirëmbrëma, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit. Ta filloj me juve, duke qenë se diskutimi sotshëm është politik dhe kemi zotin Alban Zusin i cili është duke ardhur. Si komentoni rifreskimin e sotshëm, për sa i përket paktën Ministrisë së Bujqësisë dhe vetëm aty do të mbeten? Ndryshimet e shpeshta nuk janë të mira. Nuk është se është një gjë e mirë që të ndryshosh ministrat brenda një viti edhe të ndryshosh strukturat brenda një periudhe kaq të shkurtër kohe sa që janë ndryshuar. Me ardhjen e ministrit të rim të bujqësisë në 2017, u bë një reformim total për disa struktura, sidomos për drejtoritë e bujqësisë, veçanërisht për blegtorinë, për sektorin e veterinarisë, dhe ngeli një pjesë e mirë e kohës pa këto struktura në funksion të qëllimit të rinovimit të strukturave. Tash vjen një tjetër ide dhe të shohim cila është filozofia e tij. Sepse të flasësh është mirë apo është keq ndryshimi, do të shohësh filozofinë e të dyve, shikosh atë që ka programi i të parit me këtë që vjen, dhe të pastaj të bësh krahasimin, është më mirë kjo që u bë apo është më keq. Dakor, por ndryshimet që bën kryeministri janë ndryshime politike, po ta shikosh nga pikpamja teknike, nuk shoh ndonjë rezultat pozitiv në ndryshim. Nga pikpamja teknike. Sepse shumë struktura që tashmë mendohet se kanë filluar të funksionojnë, siç janë agjensitë, 4 agjensitë, siç janë reformimi i drejtorive të bujqësisë, apo edhe disa elemente të tjerë që mund t'i quaj pozitiv, tashmë nuk besoj se do të kenë atë ritëm dhe atë filozofi që kishte ky i pari. Shohim të dytin se ç'do të bëj. Nga pikpamja tjetër, po ta shikosh që a duhen bërë ndryshime duhen bërë, por ndryshime në funksion të filozofisë së punës sektorit që punojnë. Ju thoni filozofia e punës, por ndërkohë teorikisht ministrat shkojnë e vinë. A nuk ka një strategji kombëtare që duhet të ndjekin për sa i përket zhvillimit rural? Natyrisht që duhet të ketë një strategji, por strategjitë nuk mund të vendosen dhe gjykohen në moment. Duhet një punë e tërë, duhet studimet mjaft serioze ekonomike o sociale për të gjykuar përfundimisht dhe të kesh një strategji kombëtare dhe të kesh edhe duhet të kemi një konsensus politik për të mos bërë, për të mos deviju edhe për gjithë secila forcë politike kur vjen apo gjithë secili ministër mundohet të ndërtojë strategjinë e vet. Janë më shumë, gjithmonë kanë qenë më shumë dokumenta kalimtar, më tepër formal, letra, dhe asnjëherë nuk janë çuar deri në fund. Fakti është që me gjithë atë progresin, sikur t'i themi progres në bujqësi, prap familja fermere ka probleme në mbjetesën e vet. Fermerët nuk pozojnë në treg produkte me çmime të përshtatshme për konsumatorin shqiptar dhe përsëri ne jemi shumë të vagët, nuk jemi kompetitiv në tregun ndërkombëtar. Këto janë problemet që bëhen prezent çdo ditë, domethënë në sektorin e bujqësisë. Pikërisht tek pyetja për sa i përket ndryshimit të ministrit. Keni ndonjë koment? Nuk besoj. A bëri punën mirë, punën keq si komentoni, duke qenë se flasim për fermerët. Unë jam jemi përpjekë dhe si parti me identifiku, kush është kjo strategjia e Ministrisë së Bujqësisë? Të bëj pyes, kishte? Jo, nuk besoj, ishte një mishmash i vërtet. Ministria e Bujqësisë nuk ka akoma krye veterinar.
majme në 2012 u finalizu dhe u bë një ligj veterinar i shkëlqyer me një ekspertizë të ekspertëve ndërkombëtar. Dhe pastaj kishte përpjekje të vazhdueshme për ta shkatërruar këtë ligj. Sepse gjithse cili që vjen dhe sa do pak të ketë përgjegjësi fillon të ngacmoj pikërisht legjislacionin për t'i kanalizuar ato përfitimet në drejtim të vet. Dhe fakti e tregon sot, për shembull, po bëhet ky organizimi me rajone dhe i vetmi avantazh që ka pas fermeri shkret që kishte një drejtori bujqësie afër për të përfituar edhe shërbimet bujqësore, si edhe për të përfituar edhe element administrativ. Tashti e ka humbur atë. Domethënë, një qendër rajonale që një fermeri, për shembull, po të marr Durrësi me Tiranën, një fermer në Durrës duhet të vrapoj për të marrë një vulë deri në Tiranë. Duhet të vrapoj. Apo një fermer i Dibrës që prapë ka drejtorinë në Tiranë. Ndërkohë ka dhe zoti Alban Zusi, të cilin e ftojmë të vinë në studi, me faljen që ndërpres. Zoti Zusi, faleminderit, po Tirana në këtë periudhë festash është mbi ngarkuar. Faleminderit që erdhët. Kjo është si situatë. Problemi është që nuk ka pasur dhe s'ka strategji. Ne nuk dim, domethënë, të gjykojmë sot ka ministri i ri dhe do jetë në gjendje ky apo do jetë mjaft serioz për të vazhduar të rrugës nisë. Zoti Gjoka? Atëherë unë së pari unë përshëndes ndryshimet e ditës sotshme në qeveri, mbase janë të pak të vonuara, por kanë ardhur në kohën e dur, sidomos në Ministrinë e Bujqësisë, e cila është një ndër ministritë që është shumë e rëndësishme për sa i përket anës prodhimeve bujqësore dhe blegdërale dhe gjithë çfarë në afrën. Pa e thanë që kemi 50% popullsisë, pra 1 në 2 shqiptarë teorikisht jeton në zonat rurale. Absolutisht, unë i bëj me anë të thillë edhe zotit Bledi Quqi, mos gaboj që është ministër tashmë i bujqësisë, që është ngarkuar, cili vjen me një eksperiencë si ishe me reformën zgjedhore dhe vjen me një farë pavarësisht nga Ministria e Bujqësisë territoriale, pavarësisht se është Ministria e Bujqësisë ka specialistë, ka zëvendës ministra dhe njerëz shumë të aftë të cilët mund të qëndrojnë pranë, por duke qenë se bujqësia jep prodhimit bruto mbi rreth 21% në vit. Dhe duhet ta shohin si një industri tashmë, jo si një bujqësi e cila duhet të kthësët dhe me politikat besoj të reja që mund të krijojnë brenda atij dikasteri dhe arrijë të qojë pak më përpara se çka qenë. Unë i të metë që do të theksoja zotit Peleshit që u larguasht, sepse duhet të insistoke më tepër, po ta nifte më mirë bujqësinë, kur u ndryshuan në mënyrë të përshpejtuar ligji që shkoi për thurë fshirë në parlament për ndryshimin e TVSH për gjithë fermerët e gjitha llojet e sektorëve, që nga 20% se qenë 6%, ministri i bujqësisë për më bashkë me stafin e tij, pasi kishte gjitha mundësitë edhe në parlament, por dhe duke qenë dhe se ka qenë edhe zëvendësi i kryeministrit për shumë vite me radhë, që mund të duke thirrur specialistët që kanë qenë dikur ministri apo janë sot pranë ministrisë, që të thoshë se çfarë impakti negativ do të japni. Po gjithsesi, unë e përshëndes në emër të industrisë bimëve dhe terrazave të Shqipërisë, e përshëndes ndryshimet e fundit që kanë ndodhur në qeveri dhe shpresojmë që sa të pak të japin pak energji më të reja me problematikave që ka sektori. Duke qenë se jemi në lajmin e ditës, pa një koment të shkurtër për sa i përket ndryshimit, paktën te Ministria e Bujqësisë, ka ndryshimi i zotit Peleshi me zotin Quqi. Duke qenë se keni dhe eksperiencë i ishte zëvendës ministri i kësaj ministrie dhe dini si funksionon edhe nga brenda. Unë kam mbi 15 vite që merrem në fakt me çështjet e Ministrisë së Bujqësisë për shkak të punës time, aktivitetet e tjera. Dhe unë e them me bindje të plotë se ministri Peleshi ka qenë ndoshta, por ka qenë pa diskutim ministri me vullnetet më pozitive dhe me dëshirën më intensive, le të themi, për të sjellë ndryshime, ka qenë mjaft mbështetës i proceseve, të ndryshime pozitive, por do të bie dakord me ndërkohë kemi probleme me mikrofonin për sa shoh. Atëherë, dhe do t'ju jap sërish fjalën juve, zoti Juka. Le të flasim pak për sa i përket pikërisht strukturës subvencioneve për fermerët. Si ka qenë
Nga periudha kur ju keni qenë drejtues i AZHP-s apo jo? Jo, unë kam qenë drejtues i autoritetit ushqimit. Ushqimit, e njihni problematikat me sot. Pra, fermerët e marrin atë që është premtuar subvencione për faktin për produktet që ata prodhojnë? Ne kemi një defekt mjaft rëndësishëm sepse në kuadrët të subvencioneve nuk e kemi marrë seriozisht problemin që në fillim. Shqipëria duhet të hartonte atë sistemin që është përpjek mjaft dhe gimi për të bërë. Sistemin elektronik që do të thonë të gjitha fermat në kuadrin kadastral të ishin të regjistruar. Pra akoma dhe sot nuk e kemi këtë sistem? Me keqardhje them, të gjithë të vende që punojnë seriozisht me subvencione, për shembull, unë kam vizitu Ministrinë e Bujqësisë Maqedoni, që e kanë stabilizuar në mënyrë shkëlqyer. Do të thonë, po flasë shumë praktikisht, fermeri paraqitet në drejtorinë rajonale të bujqësisë dhe deklaron që ka mbjellë soj, dhe ato hapin për një herë dhe del në sistem parcela ati, klikojnë aty, dhe ai natyrisht ai nuk mund gënjej sepse ato e verifikojnë për një herë, dhe ai me një herë i programohet kuota e subvencionit. Domethënë, kjo është pagesa për njësi që ne nuk kemi në mend ta bëjmë kurrë. Me grantet konkurruese është një hiç. Çfarë thotë grantet konkurruese? Grantet konkurruese do të thotë që për disa fisha të caktuara, se Albania është marrë, fermerët duhet të aplikojnë dhe një grup, duke jo referu buxheti që është në dispozicion, fiton një pjesë e atyre që kanë apliku. Nga 10 fiton një. Po, dhe në këtë kuadër, unë po shifja disa shifra, në rase në Maqedoni një fermer në vit mund përftoj të rreth 500 euro në vit, mbështetje financiare, në Shqipëri takon 23 euro, një familje. Nga 500 euro? Po. 23 euro është në Shqipëri? Po, në Shqipëri. Po ta pjesëtosh, këtë buxhet themi që do t'jenë 20 milion euro, 450.000 fermer, e llogarit vetë. Se sa i të kanë një familje fermere, është qesharak. Si plan. Si plan. është qesharak. Qa kuptimi si plan? Që nuk realizohet as kjo? Asnjëherë. Nuk realizohet kur. Pa i familje nuk me as 23 euro subvencion për produkt? Absolutisht jo. Në 2017 janë disbursuar vetëm 12% të këtij fondi, të 20 milion eurove që ishin për 2017. Pastaj vetëm 12%. Unë po çuditesh asot, dëgjojnë lajme që qeveria gjermane ka akordu një financim për bujqësi, tek 10 milion. Dhe implementues, du të shpjegoj këtë që ne kemi, Shqipëria ka implementu këtë pjesën e IPARD-it, IPARD-like, si IPARD-it, do të thonë dhe nga që nuk ishim kapacitete profesionale, e implementoi GIZ-i. Kooperacionin Gjerman. Gjerman, po. Sepse ne nuk ishin besueshëm. Do të thonë, Shqipëria lundronte me flamurin Gjerman. Se vetë si ishim gjendë. Dhe sot, nuk e di akoma, është akreditu përfundimisht dhe a kanë autoritetin e plot, kjo strukturë e subvencioneve, që të dalin, të marrë përsipër, përgjegjësitë për të implementuar. Dhe në rast se kjo do të ishte një strukturë serioze, profesionale dhe me kapacitet plot, nuk ishte pse të vazhdonte ta implementonte GIZ-i. GIZ-i do konsiderohej si donator dhe i thote agjensisë që urdhëro parat, ju tashti jeni botë zotët me lundru vetë, edhe vazhdoni. Unë nuk e kuptoj pse. Do të thonë, unë kam punu vitet tana me donator dhe në momentin që ti ke disa donator, një pjesë e këtij financimit shkon për kjo pjesa e konsulenca teknike më të tash me radhë. Nuk e prek asnjëherë fermerin në fund fare për sa i përket të shqetësimi i madh ky është buxheti atë shumën që do shkojnë në destinacion. Për të përshtatë ka diçka zotë këtë me këtë. Këto fonde që jepet vërtet nga qeveria gjermane apo janë nga disa qeveri tjera, në formën e GIZ-it apo në atij Saretit apo të projekte tjera, kanë edhe farë qëllimi të tjerë sepse punojësit të cilët vinë nga Gjermania për të qëndruar në Shqipëri dhe për të drejtuar me këto projekte kanë rrogat shumë të majme, kanë dietat shumë majme, ka herë fusën Shqipërinë dhe në vendet e rrezikshme dhe marrën dieta më të mëdha dhe ju në një farë mënyrë krahas dobësive tona ju intereson që të kenë edhe punojës për të punësuar nga brenda këtyre fondeve të cilat një pjesë e mirë iken edhe rroga dhe dieta e ndryshme për ata.
Problemi nuk është tek donatorët, problemi është tek ne. Po këto po qëndrojmë tek ne se sa ta aftimin ne, po se donatorët do bëjnë ata vizionin. Ata kanë punën e tyre dhe do vazhdojnë sipas programit të tyre dhe kanë mirë. Përsa i përket veprimtarisë tonë, programi i parë është hapur në 2015-ën, është miratuar. Çfarë thotë i parë? Programi i parë. Është një program në ndihmë të zhvillimit të bujqësisë, në zhvillimit zonave rurale. Instrumentet e para aderimit. Është përpara Bashkimi Evropian. Po pikërisht, përpara se ne të futemi. Çfarë fondi kanë ato në vit? Ato kanë fond 74 milion euro dhe 73 milion euro, 21 milion euro i ka qeveria shqiptare. Por për këtë është folur shumë. Dihet që janë nga 2015 në vazhdim, është bërë i parë lajk një para program për këtë implementuar këtë program, por çështja nuk qëndron tek parat. Tashmë para ka. Se janë miratuar, është programi në fuqi, çështja është tek disbursimi i tyre. Ne nuk kemi përgatitur për të disbursuar këto fonde. Nuk kemi përgatitur sepse të disbursosh këto fonde, sipas eksperiencës së vendeve që e kanë disbursuar këtë fond, nuk është gjë e thjeshtë, është gjë tepër e vështirë. Genci foli për akreditimin. Ne e kemi marrë akreditimin përpara një muaji. Një muaj gjysmë. Ne kush? AZBR-ja që do të merrte, Shqipëria që do të implementonte këtë. Pra ka qenë akreditimi pengesa kryesore, pra kemi qenë ne, që nuk kemi qenë të gatshëm për ta realizuar dhe për ta disbursuar këtë fond. Në momentin tjetër, në momentin që ne u bëm gati dhe e disbursuam fondin në kuptimin teorik, pra u qel thirrja, tashmë është faza ku fermerët dhe sektori privat duhet të nisë me projekte konkrete. Por që të bësh këto projekte nuk është gjë e thjeshtë. Është një gjë shumë e vështirë dhe kjo duhet thënë absolutisht pa më të voglin hezitim. Duhet të thënë fermerit që është diçka e vështirë, të mos kujtojë dikush që këto janë para që po lutet për të marrë. Absolutisht ja. Absolutisht ja. Po kush i ndihmon ta fermerët? S'është detyra ti të merren projekte. Pikërisht për këtë janë studiot e specializuara, janë ekspertët që i njohin këto procese dhe nuk janë pak, janë shumë, por ata duhen aktivizuar. Dhe për këtë për këtë qëllim, kjo është detyrë e sektorit privat, një dhe institucionit i cili e menaxhon këtë AZBR-s. Por sektori privat ka detyrë. Edhe institucionit, gjim falë se po të nëpres, për shembull është për të qesh. AZBR do të financoj plasmasin e serave të fermerët dhe në një nga masat dhe në ato kriteret për të financu plasmasin e serave, fermerët duhet të kenë serën më të lartë se 3 metra, kur 95% e fermerëve në Shqipëri, mos të 97%, i kanë nën 3 metra. Po pse ka bërë këtë atëherë? Vetëm për ta përjashtuar. Po për ta përjashtuar sepse aq që është kvota, është e vogël. Sepse nuk ka konsultim publik, sepse nuk ka një qasje të mirë përcaktuar, një qasje të mirë përcaktuar se si bëhen politikat publike. Ka marrë nga format perëndimor që ashtu e kanë ata dhe ta vendojnë. Ka një moment këtu që është e ka një moment shumë të ne kopjojmë pa pas parasysh kushtet që kemi. Dhe duke mos pas parasysh kushtet që kemi dhe duke kopjuar ato që ka tjerët nuk kanë pasur rezultat, ne jemi këtu ku jemi sot. Që të bësh këtë programin e i-partit dhe të bësh skemat kombëtare, nuk është gjë e thjeshtë. Nga viti 2015, sa janë disbursuar? Zero. Nga i-partit zero. Tani kanë filluar. I-part lajk, ai është tjetër gjë. Po s'ka lidhje me i-partin ai. 2014 ai i-parti është 40%. Ai ishte relativisht një lloj dështimit i Shqipërisë, i Ministrisë Bujqësisë, i gjithë aktorëve të përfshirë, sepse nga 6.8 milion euro ishin gjëset. Me gjithë qeveria. Dhe 2 milion euro ishin do ta që. Dhe u detyruan që në fund ato 2-3 milion euro të fundit, 4 milion euro të fundit, ti përdorin pastaj si asistencë teknike për të blerë kompjutera etj. Sepse nuk fermerët nuk pasi gjë për këtë, pra bujqësia shqiptare nuk pas gjë, nuk arritën dot të disbursoheshin. Sepse ka plot absurditet. Absurditeti i parë është ajo që për shembull përmendi Genci, që serat janë të gjitha nën 3 metra, ne themi duam sera mbi 3 metra. Absurditetet të tjera janë që ne lëm pa përfshirë, po themi, në skemat e i-partit janë të lënë pa përfshira bimet medicinale. Dhe kemi luftuar para 2 javësh me zëvendës ministrin për ta futur
tek një klauzol tek fruta perimet, me qenë sa atje ishte një ndër pikat e fundit edhe sherebele, rozmarina etj etj, dhe tham ta përfshim, por përsëri një nga këto zyrtarët që është përgjegjës për këtë histori thoshte jo, por nuk mund të përfshihet thoshte tek fruta perimet kjo. Pavarësisht se është përgjegjës që nuk e ka përfshirë dhe pastaj bëhet edhe pengesë, ose un kam këtu një shkresë tjetër. Një absurditet tjetër është fakti që për të përcaktuar kriterin e kompanive të mesme dhe të vogla, Bashkimi Evropian ta ka lënë të lirë dhe thotë se i cili vend mund t'i referohet ligjit të vetë të kontabilitetit. Këtë shuar me ligj kontabilitetit kompanit mesme dhe të vogël, ai duhet jetë limiti për të përfituar fonde. Dhe në Shqipëri, në bazë ligjit kontabilitetit, limiti për të konsideruar kompani e mesme është 12.5 milion euro, ose 1.5 miliard lek treja. Turnoveri. Ndërkohë që Ministria e Bujqësisë shkon dhe e bën 5 milion euro. Dhe fshin me njëherë, me një trend lapsit, shkon e fshin gati 50% të kompanive të cilat munden me apliku në këtë fond për t'i marrë parat. Dhe parat nuk kanë për t'u marrë përsëri, sepse kompanit më të mundshme për t'i marrë këto fonde, ato që munden me bëha dhe projekte më të rëndësishme, ndoshta në fushën e mjedisit, sigurisë ushqimore, etj. Pra, që të fillojnë dhe t'japin modelit, ato janë të papërfshira. Dhe kur i drejtohemi ne Ministrisë Bujqësisë dhe i themi, keni gabuar, sepse nuk është ky ligji shqiptar që i përcakton, sepse shkojnë i referohen ligjit të vitit 2002 të amenduar në vitin 2008 dhe nuk marrin ligjin e vitit 2017. Dhe kur i drejtohemi, na thot, ne jemi adresuar këtij ligjit. Ne i themi pse jeni adresuar atij ligjit, thot ne jemi adresuar këtij ligjit. Është, domethënë, është duket si me ka një lloj çmendine të komunikosh me administratën shqiptare, duket sikur po komunikon me spitalin 5. Domethënë, një mungesë totale logjike. Dhe kjo është arsyeja sepse nuk merren parat. Dhe në këtë aplikim, unë ju garantoj që emblemat e industrisë ushqimore shqiptare nuk kanë për qenë të legjitimuara për të marrë fonde. Dhe madje, me ligjin e tyre, Filip, e kishin lënë 2.5 fare. 2.5 milion, po i kishin marrë leje Bashkimit Evropian, ata qojnë 5. Kur ligji e thot shqeto, ligji i kontabilitetit, që është 12.5. Pra, për të gjitha këto lloj motivesh, fiti vë një ka pak diskutimin tim, neve nuk marrim fonde. Macedonia ka 7 vjet që i përdor këto fonde. Në çfarë vlerë shkojnë? Sa dush ka nec? Nga 120 dhe 130 milion euro në vit. Jo, nuk janë vetëm fondet e IPARD-it, nuk janë vetëm fondet e IPARD-it, janë edhe fondet e tyre. Fondi kontingent për të mbështetur bujqësinë. Këtu do të rikthehemi pas reklamave. Reklama dhe kthehemi sërish në studio pikërisht për diskutuar se çfarë mund të bëjnë fermerët për të marrë subvencione nga qeveria, po edhe për sa i përket projekteve të IPARD-it para të Bashkimit Evropian. Reklama. Megjithëse mos i japim një Faleminderit atë, jemi rikthyer në pjesën e dytë të emisionit. Kemi diskutuar në pjesën e parë për sa i përket financimeve që vijnë nga Bashkimi Evropian dhe aksesi që mund të kenë fermerët disa për projekteve. Ndërkohë vijnë shumë mesazhe ose disa mesazhe, të paktën që thonë që kanë disa vite që nuk marrin subvencion direkt nga fermerët. Janë disa fermerë nga jugu i Shqipërisë, nga Tepelena, nga Gjirokastra gjithashtu. Ndërkohë kemi edhe mesazh ku thuhet që të ftuarit po disinformojnë qëllimisht, mendoj se ju si drejtues do të jeni informuar para që mos të ketë konfuzion sepse kjo nuk i shërben fermerit. Nuk e di për cilën pjesë mund të kemi qenë informuar. Pjesën e IPARD-it që nuk e marr parat apo? Nëse bëhet fjalë për pjesën e IPARD-it, ta morën vesh dhe një pjesë e mirë e fermerëve dhe një pjesë e tyre po i thonë kompanive të vogla apo firmave të vogla të cilët merren ndesh me bimet mjekësore, por ndesh me prodhimet blegtërale apo me perimet, e cila me ligjin e cila ju ka përshtatur e kanë marrë copy paste herë nga viti 2002, herë nga vitet e me parshme, herë nga Maqedonia, herë nga Rusia, e cila nuk është thirrur biznesi uli në tavalin, pasi ka pas mundësi t'i afrojmë dhe kashe, t'i afrojmë dhe organizmet e tjera, t'i afrojmë njerëz të cilët janë specialista për të diskutuar këto, dhe prandaj kemi ngelur në këtë limit të cilët shoqërisht që u hapin këtë fond të Bashkimit Evropian, por po ja u garantoj, duke shtuar dhe problemin e lejeve të ndërtimit, të cilat ne ka vite si shoqat që kemi paraqyitur dhe ndodhet në përzyrat e ministrive dhe dikasterëve që për gjithë ata fermer, individ apo firma të cilët duhet të ndërtojnë hangare,
magazina për grumullimin e perimeve dhe të bive mjekësore apo të prodhimet e tjera, të cilet janë brenda pronësve me konstruksione metalike, duhet që leja të mos vënojmi se 15 ditë dhe mos të trajtohet si një leja e një palati apo të një disko. Ata këto në tjetër formë. Pra dhe, ai që shkruan në mund shkruajt e gjithë disformim, duhet ta dinë për t'ia bote ditur atynet, sepse kjo thuf me para, po i themi cila është dhënë nga Bashkimi Evropian, për të përdorur, kam frikë se nuk do jemi taft që të thithim nga këtë problematike të krijuar me dashje, apo nga, nuk do të them, nga ignoranca, apo nga qëllimshme, e cila nesër do na çojë jo në përfitimin e plot të këtyre fondeve. Zoti Rapaj, po dhe pastaj ne folëm për fermerët që nuk kemi marrë akreditimin. Dhe është e vërtet që është një muaj gjysmë përpara që kemi marrë akreditimin. Ne folëm për fermerët që vetëm 12% e fondit të subvencionit u disbursua në vitin 2017. Le ta mohoj kush që s'është kaq. 12% është disbursuar. Ne folëm që nuk është bërë konsultimi publik siç duhet për të eliminuar disa mangësi që sot po na shtojnë vështirësitë. Po të këtij viti. Dhe pikërisht për IPARD-in edhe për skemat kombëtare, por ne nuk thamë që nuk janë bërë takime janë bërë. Por çështja është që nuk janë realizuar ato vërejtje që ne kemi bërë. Nuk janë marrë parasysh ato vërejtje që ne kemi bërë, edhe kur janë bërë takimet. Tani është vonë që ne të ndërhyjmë dhe të themi që të ndryshojmë përsëri. Këto thirrje do shkojnë kështu siç janë parashikuar. Ne po themi që ka vështirësi për t'i disbursuar. Filipi tha që mungojnë lejet. Është e vërtet. Ne kemi kërkuar që të paktën pronësia, certifikata e pronësisë për ata që aplikojnë të bëhet në procedurë të përshpejtuar. Por duhet një akt nënligjor për këtë punë. Por 40% e Shqipërisë nuk t'jep dot certifikat. Megjithatë, nuk ka marruar akoma azhonimin. Nëse ne do të vlerësojmë dhe do të mirë kuptojmë ata që aplikojnë, sepse ata janë një aset i çmuar, kushdo që aplikon për të përfituar dhe për të investuar në bujqësi, është një aset i çmuar. Ne duhet ta trajtojmë këtë si një aset të çmuar, në mënyrë të tillë që gjithë mundin dhe dijersën e tij të mos e skualifikojë me një të rëndlapsit, por ta ndihmojmë atë në mënyrë të tillë që ai të kualifikohet. Por kjo nuk është e thjeshtë dhe ne këtë po themi. Tash ku është këtu dizinformimi? Ka faktikisht një koment për juve, zoti Zusi, thuhet që kur ka dalë në ligj i kontabilitetit, thotë, sepse ka hyrë në fuqi vetëm në muajin maj 2018, programi i parë është aprovuar në vitin 2015 kur Albani ishte zëvendësministër, thotë. Edhe sot akoma është në fuqi ligji SME. Po, e para punës i thuaj atij zotërisë sa herë ke fol me Albanin për këtë punë, ai zotëria atje. E dyta i thuaj atij zotërisë përgjigju më mirë asaj, jo përgjigju më mirë, por përgjigju shkresës që të kam çuar. Pse nuk merr ligjin për kontabilitetin, por merr ligjin e 2002-shit ku thotë është 80 milion lek maksimumi për të klasifikuar kompanie mesme, në 2008 bëhet 250 milion lek dhe në 2018 ai vazhdon prapë me 250 milion lek. Ai mos futemi shumë detaj se publiku nuk intereson, por diskutimi është që ju thoni çën shkesa nuk dëgjohemi. Fermerët thonë duam të aplikojnë për subvencion, nuk i marrim, se ajo që thotë vetë 12% është disbursuar. Atëherë, për të bërë një paketë bujqësie në 2014 që ma ngarkoi kryeministri, Filipi besoj se ka qenë një ndër pjesëtarë e kësaj, edhe zoti Agim ka qenë një ndër pjesëtarë të konsultimit publik. Kemi bërë 6 muaj konsultim publik për të bërë atë paketë, e cila nuk u kontestuar nga askush, as nga opozita. Paketë me masa. As opozita, as njeri nuk e kontestoi, por 6 muaj konsultim publik. Ka qenë kështu apo jo? Ndërsa për të disbursuar miliona euro, nuk ka as edhe një konsultim publik, as edhe me zëvendësministrin. Le të ma japin një proces verbal vetëm të konsultimit publik me zëvendësministrin. Ndërkohë që unë mund t'ju jap atyre me 10 shkresa memo emaile se si duhen bërë këto. Dhe megjithatë, me qenë se duhen ta vazhdojnë, unë do ta vazhdoj përsëri dhe do t'i çoj edhe për ndoshta do të shoh edhe mundësinë e përgjegjësive penale për shpërdorim detyret për persona që e kanë bërë, sepse është me dëm të madh ekonomik për vendin tonë. Në qoftë se në marrëveshje është e shkruar në marrëveshjen me Bashkimin Evropian, është e shkruar që vendet i referohen ligjit të kontabilitetit të tyre, të kontabilitetit për të përcaktuar kategorinë dhe nivelin e kompanive të mesme, dhe thotë që në Bashkimin Evropian është 50 milion euro ky nivel,
Të gjitha vendet e rajonit, edhe Serbia, edhe Malizi, kanë përdorur ligjin e kontabilitetit, këto kanë shku e kanë nxjerrë nga arkivat një ligj që nuk është fare funksional tashmë, dhe që s'ka lidhje me realitetin. Dhe me këtë të rënd lapsit të papërgjegjshëm, ato kanë përjashtuar nga konkurrimi me 10 kompani. Po shumë mirë, ja ku po ja them publikisht, që ne si shoqat, do të marrim firmat e gjithë kompanive që janë mbi 5 milion euro dhe nën 12.5 sa që ka ligji i kontabilitetit, bazuar edhe në marrëveshjen e Ministrisë Bujqësisë me Bashkimin Evropian ku thot ti referohen ligjit për kontabilitetin, do i themi që këto kompani janë përjashtuar për shkak të shpërdorimit detyrës nga këto persona. I kuptoj. Do të kaloj te pikë konkrete, për shembull, është dikush që thotë çështje konkrete për sa i përket asaj që thatë juve pronës. Kam ndërtuar thotë ka mesazhe shumë të gjatë. Toka ku ndërtojnë bujtinë thotë është gjitur me restorantin me një restorant, po kemi aplikuar te HZPR, kemi dalë fitues, por toka ku kemi ndërtuar ekziston se tokë bujqësore thotë. Dhe për shkak të këtij emërtimi nuk na le të drejta të marrim financim nga. Ky është një problem i madh. Ai ka shumë të drejtë, është një problem i madh. Nuk është vetëm një rast për të përgjithësuar. Nuk është vetëm ai, po janë një sër aplikuesësh, të cilët në tokë bujqësore, në bazë të një vendimi qeverie që ka dalë për këtë çështje, mund dhe lejohen që të ndërtojnë. Ata realisht, mbi bazën e këtij vendimi qeverie kanë marrë iniciativën për të investuar, por duhet bërë një ndryshim. Ministria e Bujqësisë duhet të ndryshoj nga tokë bujqësore në tokë trull me një vendim qeverie. Ky është ligji. Dhe ta bëj këtë do të paktën një javë. Ndërkohë ka shumë njerëz që janë ndërprekur. Ka shumë njerëz, bile unë di një biznes që ka 2 vjet që lufton për këtë çështje dhe nuk po realizon akoma. Sepse kjo çështje është bërë një lloj ping-pongu. Prandaj kam kërkuar me insistim dhe po i drejtojmë përsëri edhe kryeministrit që për ata që aplikojnë të ketë një procedurë të veçantë, të trajtohen si asete të veçantë, të trajtohen me prioritet, në mënyrë të tillë që në radhë ata që po kanë një afat, atyre të mos u kërkohet radhë, por në mënyrë të përshpejtuar, tu i jepet një përgjigje. Po ose jo, por jo të marrën peng i këtij procesi kaq gjatë që s'po na jep pas një rezultat. Duke marrë shkas nga kjo zot Besart, unë do doja që Valve të bëj thirrje kryeministrit vendet zotë Edi Rama, që me marrë vetbesimin në parlament me ministrat e ri, të ulet bashkë me me kashën, tullet me shoqatat dhe organizatat të cilët janë, dhe të japë mendimet tona dhe mënyrë të përshpejtuar. Dhe të lutë që si këtë fondë mos të digjen. Dhe aty në si shta zotë Agim, ju duhet vetëm pak kohë, votat i kanë, dhe këtë problemet të cilat e rëndojnë nesër, e damtojnë nesër kultivimet edhe grumbullimet dhe mbajtjet në magazina, të cila është problem për këta fermerë dhe këta grumbullues, është problem edhe për mua si kompani në esër për ndërtuar, kurse me ligjin 7551 ne dim fort mirë se janë leje ndërtimi dhe janë bë pallate në mënyrë të përshpejtuar. Dhe ju të bëj thirrje, ju lutem, sa më shpejt që këto fonde mos digjen, ka pas raste që kanë futur fermerë, kanë qenë në burg, se vetëm se ka filluar me shtri me asfaltuar vendin për me thashë belen edhe me thatër umë. Është mjaft problematike kjo dhe aja ka ndorë. Vazhdoj me mesazhet thaj nga qytetarët të ndryshëm fermerë, thotë kam nxjerrë një numër nifti pse nuk më subvencionoj, të tjerë thonë në terren sepse po dalësh nga zyra, sepse po të aplikosh për subvencione për bujqësi, një fermer i thjesht nuk arrin të as të afrohet tek zyrat e ZHPR-s. Pra gjithkohë si mesazhe nga qytetarët që konfirmojnë këtë shqetësim për subvencionin e tyre. Unë thash edhe në fillim, kur bëra komentin tim, që me gjithë progresin, bujqësia vazhdon të mbetet ky sektor, me këto të metë. Por, nuk është vetëm problemi subvencionet. Janë një varg elementesh tjerë që janë në funksion të subvencionet në fund. Subvencionin në funksion të atyre. Në fakt, do të afërmoj edhe një atë që thatë juve, Maqedonia subvenciononte ose merrte financim direkt nga IPARD-i, 100. Maqedonia bën financim direkt të krerëve të timtave, të lindjeve të reja, të gjedhit, të lindjeve të reja. Dhe në këtë kuadër... Për çdo njësi produkt agroindustrial, ose agrar, më thanë, ato japin pagesë. Nuk ka nevojë me qoftë blegtori, qoftë shumë, qoftë për shembull, prodhimin primar të gjithë forse ne si e kemi. Ne kemi për çdo qinj të lindur, ai fermeri merr 30 euro.
Dhe duke marrë 30 euro, ai vrapon, bën regjistrimin, bën matrikullimin. Domethënë, po sepse je mësën në gjendje të gjykosh kush është numri i krerëve të timtave e tjera me radhë dhe ndërton politika. Shiko, po nuk qenë të gjitha palët të interesuar, nuk ka progres. Domethënë, nuk mund të bësh me urdhër ti, unë jap urdhër ti ta matrikulloj me zor, nuk e bën. S'ka për të bërë, s'është i interesuar. Dhe ç'a ndodh? Kur ai nuk e matrikullon, shkon thertore. Në thertore detyrohet atje nuk ka identitet kafsha, nuk ka asnjë lloj të dhënë për te, e tjera me radhë. Janë të lidhura në hallk njëra mas tjetrës, nga zhvillimi i bujqësisë te siguria ushqimore te konsumatorit. Megjithatë jemi në një fazë tani që këto janë bërë, janë shkruar, kanë marrë fuqi ligjore, kanë kaluar në qeveri dhe ata që i zbatojnë nuk duan t'ia dinë për këto tmeta që ka. Ai zbaton atë që ka të shkruar. Tani çështja është sa do të disbursojmë ne nga këto fonde që kemi. Kjo është çështja e shtruar që do zgjidhje. Dhe zgjidhja tashmë, ne mund të qami sa duam sonde, të themi gjitha metat, ne cila zgjidhja. Për mua zgjidhja. Shumë mesazhe dhe s'po lexoj dot të gjitha, pra janë pafund vazhdojnë akoma, që shpjegojnë shqetësimet e përditshme që kanë pikërisht për zgjidhja është vetëm një besardë. Zgjidhja është që ky ligji për konsultimin publik, ligji numër 146/2014, ku thot që çdo konsultim publik duhet jetë i dokumentuar me proces verbale, përkatëse, duhet të respektohet pikë për pikë. Dhe sa herë dalin vendime të tilla, të cilat janë të pa konsultuara, ne si grupime biznesit duhet i çojmë prokurori. Pikë. Megjithatë kjo ka ikur Alban. Kjo ka ikur dhe nuk ka ikur, sepse ne jemi përsëri në kohë për t'ju thënë, na jepni një çik proces verbalet e konsultimit. Po ja i morë dhe s'është ashtu siç. Po nuk i kanë morë. Ja se nuk, por ja i morë, ja zëm se kanë. Po ti marr do t'i shoh. Me kë janë konsultuar? Ku janë analizat që kanë bërë, sepse mos u masim kohën me këtë. Po kanë të jepjes, po. Mos u masim Alban kohën me këtë. Ta humbasim kohën, a mund t'i ndihmojmë ata fermerët tani? Si ka përgjigje me një bazë ligjore pasa. Si do ndihmosh atë që është i papërfshirë fare si se. Jo, ndim që ajo për shkakun që the ti që brenda këtij akti ligjor që është aty, mund të futet edhe bindje medicinale. Ky me interpretimet që ata bëjnë, me këtë debat që mund bëjmë ata, mund të ndihmojmë. Po spranon ai. Po që ka thosë spranon ai me. Në qoftë se ai nuk pranon, nuk janë bindje medicinale, nuk janë fruta perime. Në qoftë se ai nuk do pranoj, ne kemi edhe avantazhin e fundit që çojmë gjykat. Se nuk kemi ç'bëjmë tjetër, çojmë gjykat administrative. Po në prokurori unë nuk e di, ç'do ta bëjë apo. Vetëm adaptimi i cili është fruta. Ne të gjitha kompanitë që janë përjashtuar, kemi fruta dhe perime në përpunim. Okej, Filip, ke të drejtë, por ama njerëzit janë duke aplikuar tashmë. Ata që na dëgjojnë, duke dëgjuar këto, demoralizohen. Nuk do të demoralizojmë asnjë drejt. Asnjëri nuk demoralizohet. Ja pse demoralizohen. Nëse ai ne paraqesim vështirësi dhe ka vetëm vështirësi, kush vjen ai që aplikon? Ka vështirësi. Për të aplikuar e kanë gjetë rrugën për të. Unë mendoj që ata që janë duke bërë dosjet, ti bëjnë, ata që kanë menduar të bëjnë dosjet, ti bëjnë dosjet në bashkëpunim me ekspertët. Ka ekspertë shumë të mirë, të cilët gjejnë mundësinë për të aplikuar dhe për të fituar. Në procesin e ballafaqimit dhe të kualifikimit, ne do të jemi aty bashkë me ta. Ne do jemi aty në krah. Kush përfiton nga subvencionet praktikisht? Fermeri thjesht që kanë nipë që po më shkojnë shumë. Përfiton nga subvencionet? Shiko, si përfiton? Janë 3 masat. Po mund ta shpjegoni se edhe për të. Janë 3 masat. Po këto janë shpjeguar 100 herë. Mesazhet vazhdojnë akoma. Mesazhet vazhdojnë, por këto janë shpjeguar pothuajse një vit e ca. Që janë shpjeguar sa nuk është kjo zgjidhje më burri dhot. Nuk është kjo zgjidhje. Zgjidhja është që ne duhet ta kapim financiare pamjaftueshme, kapacitet profesional për ta shpërndarë. Dhe e fundit fare që të gjitha këto do sjellin abuzivitet. Po pat garë, po nuk gjithë se cili duhet marrë atë që i takon. Genzi, po flet për skemat. Genzi, skema është e tillë, që ti çon një dosje, unë çoj një dosje dhe mund të na thuhet fare mirë në rastin më të ndershëm, mund të na thuhet që të dyja ishin shumë të mira, po mbaruan lekt. Dhe fitoi ky se erdhi pak më shpejt. Dhe nuk është e ndershme kjo lloj skemet, sepse ti u favorizove, unë nuk u favorizova për kushtet barabarta të punës. Këtë thash që pra ne duhet ta rikonceptuar i gjithë sistemi, i gjithë skema. Kushdo që legjitimohet, që plotson disa kritere, 1, 2, 3, 4, 5, duhet shkoj atje, dorëzoj letrat, marri parat. Pik.
Nuk ka këtu e sole dosjen se sole dosjen. E sole para, e sole mbrapa. Do të thonë kjo Common Agriculture Policy ka gjeneru politikat e veta në vazhdim. Si që është në Europë. A i shkon në Europë e din. Politika e përbashkët europiane. Dhe kjo agjencia pagesave është pikrisht në frymën e kësaj. Besar, në Europë, fermeri, qëfar do tjetë, hap internetin, i ka atje kushtet, 1, 2, 3, 4, dhe shefaj, ku përfshim, unë përfshim këtu, bën aplikimin bas atyre dhe merë parataj. Nuk i thot njëri... Shqipëri pse thonë shumë që në përmarin do subvencion, shkoj të shiko, kam eksperiencë. Dhe ato pak që janë nuk shkojnë, të përthemi, mungesa e fondevet. Qëfar ka ndodhur? Ka patur dhe ka, në gjdo kohë, sepse shkojnë 200 energjetësimi, është rritur shumë. Duke këso nga vitin në vit, janë me, nëse kanë shkuar të Shqipëria, apo kanë aplikuar 300 dosje për vitin 2017, për vitin 2018 ka shkuar 2 fishë i tyre, pa mundësia e mbulimi me fonde. Shqip çfarë ka ndodhur? Vitin që shkoi, vetëm 20 milion lekë të reja është dhanur për bimet mjekësore për kultivimin e tyre, i cili kjo të nuk i dalin as një qereku të koplikut. As për erza. Një gjë mirë është bo për vitin që shkoj, në vijim, sepse çfarë ka ndodhur? Fermerët të cilët kanë aplikuar për këtë subvencione, bëhet fjalë për të miellat që morën për hektar subvencion, paktën nuk kanë paguar sëgrime shoqërore derisa është shpallur fitues, sepse dikur u detyrojnë të paguajë me rritë dhe barrat e tjera shpenzime, edhe nëse 1000 vet aplikojsh, dhe 1000 vet du të paguash sëgrime shoqërore. Vitin që shkoj, ka qenë vetëm ata që kanë fituar dosjet, kanë paguar sëgrime shoqërore. Kjo mungesa e fondeve. Para një muaj, unë kam qenë në një takim me Partia Agrare Ambientaliste, organizoj një takim me Maliaj. Dhe unë mundohem me spjegu këto, subvencionet dhe mbështetjen. Dhe u çuan gjithë në tanë. Qa flet tita? Ne nuk kemi asnjeri nuk ka certifikat toke këtu. Shko shif koplik, o s'ka asnjë koplik. Kanë shumica kanë tokë për dërim. Pastaj, sa përqind e fermerëve janë të aftë që të dinë të aplikojnë, të mbushin dosjen, të çojnë atje me letra, me tjere. Pra, ne automatikisht, ne kemi vendosur me këto lloj formet, kemi vendosur që t'ja japim ca para 5%, 10% të njerëzve, atyre që janë pak më pranë zyrave, pak më pranë qytetit, ndoshta tjere, dhe kemi lënë në mjerim gjithë pjesën tjetër të fermerëve që nuk dinë se që janë rrugët e qytetit, rrugët e zyrave tjere në radhë. Pra, është e gjitha për të reformuar këtu, nuk është historia për të parë. Kjo pjesa certifikimin kona, se vjen mesazhe, pse nuk bëhet? Kjo do të bëj përkushtim, thotë dikush jam specialist i kësaj fushë, bëhet brenda 2 viteve kjo çështje. Po, bëhet. Absolutisht bëhet. Edhe unë besoj. Do vullnet politik. Besart, ka një moment që tashmë jemi edhe një muaj kohë kemi për të mbyllur çështjen e IPARD-it. Brenda këtij muaji duhet të mbyllen një sër dosjesh. Nuk janë pak, janë rreth 36 milion euro që duhen disbursuar. Është e pamundur në qoftë se ne nuk futemi masivisht në këtë proces. Që të futemi masivisht në këtë proces, ne duhet patjetër që të bashkëpunojmë ngushtë me fermerët. Ne dim shumë mirë, kemi rreth 100 aplikantë te Kashi, të cilët kanë 100 vështirësi që duhet i zgjidhin, dhe vështirësia kryesore kush është? Vështirësia kryesore është që nuk kanë certifikat e pronësisë. Për këtë ne po kërkojmë, certifikat e pronësisë ta bëjnë në mënyrë të përshpejtuar. Ekziston mundësia, është e mundur të bëhet. E dyta, nuk kanë 3 ofertat, se kërkojnë 3 oferta në original. Edhe ky është një problem shumë i madh që ne duhet i ndihmojmë patjetër. Nuk ka nevojë të gënjesh. Nuk ka nevojë të gënjesh. Dhe afati vlefshmërisë ofertës. Po nuk kur afatin e vlefshmërisë ofertës skualifikohet. Pikërisht. Ne këto rregulla tashmë që janë të shkruara, duhet mundohemi të zbatojmë. Ai që do firmosi atje për këto, nëse shkel njërin nga këto, ai shkon për shpërdorim detyre. Dhe ne këtë duhet ta dimë. Albani ka qenë, unë kam qenë... Pra, të ke shkatonë që për një muaj nuk do të disbursohen nga 36 milion euro dhe absolutisht jo, kjo nuk bet fjalë. Por ne, sigur të kalojmë... E sigur të kemi të gjithë projektet gati e kështu. Ne sigur të kalojmë, këta që kanë aplikuar, do të jetë një sukses jashtëzakonisht i madh. Por një çështje që mua më shqetëson realisht, është çështja që... Ju dhe vetëm mesazhe, më fal, vetëm mesazhe teleshikuesve e telefonata, po. Këta që po aplikojnë tashmë, kërkojnë kujdesin maksimal nga të gjithë. Nga të gjithë ne kërkojnë kujdesin maksimal, me sa të mundemi. Më bëri përshtypje fakti, kjo që tha, po e përsëris prapë, kjo që tha Albani, që është e mundur që ata të kualifikohen, sepse ekziston tek frutat, tek perimet, ekzistojnë dhe bimët, pse mos ta kualifikojmë aty? Po patëm edhe ne një problem shumë të madh në fillim fare. Thonë që
Startupet nuk i kualifikojnë. Nuk mund të kualifikohen. Por nuk ishte kështu e vërteta, sepse atje nuk shkruhet që startupet nuk mund të aplikojnë. Përkundrazi, startupet mund të aplikojnë, po flasin për shoqëritë e bashkëpunimit bujqësor. Edhe ato mund të aplikojnë, por ka 100 interpretime brenda tyre. Prandaj këtu kërkohet nga ana jon që ne të ballafaqohemi fuqishëm me ta, të ballafaqohemi fuqishëm me të gjithë ekspertët në mënyrë të tillë që të disbursojmë sa më shumë fonde. Në mënyrë që mundit e djersa atyre njerëzve që po punojnë tashmë, që kanë dëshirën për të punuar, të mos hasin në një barikad, sepse janë dhe 4 masa tjera që do hapen. Janë gjithsej 7 masa. Mirë, pse të na ndodhen ne kjo për njerëz të cilët me shkruan me bardha mbi zez, siç ka ndodhur edhe atje. Bim mjekësore, aromatiko, e tërvajore, tanifere, siç ka qenë në kohën e dikurshme. Atëherë mos themi, Filip, mos themi pse nuk është bërë, po të gjejmë zgjidhjen. Po nuk të gjejmë zgjidhjen. Jap një shqetësim fal që ndoshta po largohen para nga pjesa e parë, po diçka që po vijnë shumë mesazhe nga qytetarët është kjo. Kam aplikuar thot subvencion 10 lekë për litër për qumësht dhe u shpalla fitues. Po subvencioni nuk e marr për arsye se analiza e qumshtit ka dalë keq sipas AKU-s. Jam njoftuar muajin e fundit që analizat kanë dalë keq me qëllim që të mos marr subvencionin, kështu e percepton fermeri. E theksoj kushtet e fermës time janë tepër të mira dhe sterile dhe janë 100% i bindur që analizat kanë nxjerrë keq qëllimisht. Vjen edhe disa mesazhe të tjera pikërisht për këtë çështje. Për standardizimi që është vendosur pikërisht për pjesën e qumshtit. Në diçka, zotuis, mundesh thuj nëse ke mundësi dhe kapacitet. Nuk e di si ke financet tuaja, si këtë qumsht tuaj nesër, për të ballafaqur me plas fytyrës, se mund ta shohësh në laborator asnjans për të bërë këtë analiza. A është e mundur? A është mund të dëgjoj që mund të dërgoj diku këtë analizë? Tek historia e qumshit nuk dua... Po për rastin konkret, po vjen disa mesazhe pa marrë si shembull. Jo, për rastin konkret nuk duhet, më fali zotëria, nuk kam asgjë me të, ai vërtet mund të jetë viktim. Nuk besoj se është viktim për të mos i dhënë parat, por mund të jetë viktim në ndonjë skeme të tjera. Vetë kriteri që është vendosë e dënon. Historia e subvencionit të qumshit është një histori, një dështim i plot edhe histori e turpshme. Sepse po kështu është kur bëhen skemat pa u konsultuar me palët, sepse u la atje që do jepet 100 lekë për litër qumshtit. Dhe analiza do të bëhen, ku di unë, NAKU apo nisuva atje ku do bëheshin. Kush do e marrë analizën? Po se pikërisht shkosh deri atje të kush do e marrë analizën? Si do shoqërohet analiza? Si do dokumentohet analiza? Cila është metodologjia? Dhe çfarë na ndolli? Shumë i mirë dhe ndërkohë atje çfarë na ndodhi besar? Ndodhte kjo që qumshti shkonte dhe i dilin analizat më të mira se sa qumshti i pasterizuar. Qumshti i freskët dilte me ngarkesë bakteriale më të ulët se 100.000 që është minimumi i Bashkimit Evropian. Pra, veterineri e merrte, e zinte edhe e çonte për analizë. Dhe kjo është denoncuar haptazi dhe e kanë denoncuar edhe vetë laboratorët. Një shumë mesazhe pikërisht për këtë çështje, prandaj dhe ngrita si shqetësim. Prandaj nuk bëhen skemat nga zyrat. Ne duhet, të gjithë ne shoqatat që jemi, të gjithë ne njerëzit që merremi me këtë histori, duhet fillojmë t'i denoncojmë. Këto lloj vendimarrje që bëhen nga zyrat, duhet t'i denoncojmë për shpërdorim detyre. Fatmirësisht vetë kjo qeveri e ka dhënë ligjin e konsultimit publik. Çdo vendimarrje që del pa konsultim publik duhet denoncuar, sepse këtu po shpërdoren edhe parat e buxhetit. Marri tjetrit, marri analizën. Veterineri, ja kemi thënë në sy autoriteteve më të larta të Ministrisë Bujqësisë, ja kanë thënë operatorët. Ne vinë na thojnë fermerët që më tha veterineri, mi sill nesër një 2 pagure me qumësht i çoj atje për analizë. Po te pjesë, ju thonë që është ka procedurë më vete për sa i përket. Absolutisht, marrja monsters është një teknikë specializuar, nuk mund ta bëjë kushdo. Aq më tepër fermeri që nuk është i specializuar. Shqetësimi këtij mund të jetë drejt, që mund ta ketë qumshtin e mirë, për vetëm sa të shkojë deri tek AKU-ja pjesë analizës. Nuk ja vlen më marrë me një rast konkret. Fakti është që veterinerët, po të dalësh sot tek sistemi veterinar, po më fal Genzi, vetëm të sepse jo e di shumë mirë këtë histori, po ti pastaj atë pas reklamave do japim zotit Juka fjalën. Okej, reklama kthemi në studio. Atë me se jeni kthyer në pjesën e tretë të emisionit, zoti Juka, ju ndërprerë fjalën pak më parë. Ishte tek pjesa e analizave, do të jem shumë konkret. Unë më në 2012 kam qenë në Komisionin Evropian dhe kam raportuar, në atë kohë isha drejtori i Autoritetit Ushqimit, kam raportuar për parametrat e qumshtit në Shqipëri. Për ngarkesën bakteriale, qeliza somatike e tjera me radhë.
Dhe, naturisht, Bashkimi Evropian ka nivele që dumë shumë vitet të arrim, këto parametra. Dhe, këthejmë dhe them, të këto masa që ka apliku Ministria Bujqësisë, mos t'i referohen në këtyre kërkesave që ka nivele maksimale, sepse atje do shkojmë gradualisht, mos t'i referohen atyre. Po t'i referohen atyre, asnjë fermer nuk i kap këto kuotat, dhe ka i fermer që i ka shkru mesazh, ka drejt. Duhet të pozojnë, masat duhet pozojnë një situatë të mesme edhe, si me thonë që premton, një nivel të pranueshëm për nivelin e fermave. Sepse, që të prodhosh një qumësh me një nivel të caktuar, të limituar, të ngarkesës bakteriale, qelizave somatike, e tjera me radhë, të ngarkesës antibiotikëve, fermerët ka nevojë që, thot instruktorën, duhet punë e madhe në kuadër të masave higjieno-sanitare, të profilaksisë veterinare e tjera me radhë. Ato janë të lidhura, se bashkim prandaj themi që duam shumë vite për të shkuar atje, sepse janë shumë detaje të vogla në çdo segment, të cilat duhen përmirësu për të arritur ato nivele që Bashkimi Evropian kërkon. Por, në rast se ti do vesh limite për analizat e qumshtit, që të marri subvencionit dhe të vesh ato limite që kërkon Bashkimi Evropian, ai fermeri s'ka për ta fituar kurrë. Tani se kam i pyetje, AZBR-ja po bën punë të mirë, punë të keqe? AZBR-ja është duke u marrë dhe mos t'i vi keq ti me pasanikët e biznesit bujqësor. S'është u marrë me masën. Nuk është u marrë me popullin. Jemi duke folë deri tash, flasim për 10, 15, maksimumi 17-18% nuk shkon më. Kjo pjesë është një fash që kanë nivel, kanë know-how, kanë nivel teknik, profesional, e din me lexu masat e tjera me radhë. Kurse pjesa tjetër është shumë largë. Bila ajo pjesa tjetër, që i thonë 80%, 80%, janë bërë pesimist. Nuk shkojnë më me apliku, se thonë, e shpenzojnë? Jo, do të thëjë, më falë zotë, do të thëjë një shka. Unë kam pasur përplasje më përpara me AZBR-n sa një histori e gjatë për ta shtilu këto. Ndryshimet në AZBR, më ardhen e zonjës Frida, në Grifsha, si ka ardhën e AZBR. Ka tjetër qasje. Pa është e vërtet kjo që thëmë unë? Shiko, është e vërtet kjo? Ata që kanë aplikacione dhe kanë më mundësi që thithën në fondë. Edhe një, është e vërtet që jemi duke komentu për një fash maksimumi 20% fermerë. Ti 20, jam këtë dakord, por çfarë ndodh? 80 çfarë të bë? Çfarë të bë 80? Jam dakord për ta shpjegojnë. Çfarë ka ndodhur? Të paktën me dashakesë llakni. Dhe nuk i ve kusht kuj, as fermerit, as firmës që aplikon atje, se ti duhet pagush kash harash. Unë po ta them? Jo, mos ka lidhje. Po them edhe një, unë them. Të gjitha këto masa i shërbejnë atij niveli të fermerëve që janë të kualifikuar, që kanë nivel të lartë profesional. Profesional. Prit. Dhe këta nuk shkojnë më shumë se 20%. Në ngelen 80% të fermerëve tjerë, po me ata, kush do merë dhe kush mendon për ata. Ata pjesët që do merë, do të rritur legjisimin dhe do të rritur mundësit për të afruar mundësit e konkurimit dhe mundësit e plotësimit të dokumentave. Por nuk do të rritur spaku ose dyfishuar fondet për AZBR-n, që mënyra që e... A i thonë që është çështje financiare? Është çështje financiare, aplikimet shifnit në webin e... Po të klikoni në webin e kësaj AZBR-s, sa dosje, brava janë, dhe sa njerëz të cilët me atë mundësi kanë përfituar. Unë thash, unë jam ankuar dhe vazhdoj të ankohem, sepse fondi për shpërblimin mjekësore, 20 milion lekë të reja, nuk i mjafton të vetëm lagjes sipër të shkelit apo dedajve. Është e pamundshme. Dhe këtë fonde të cilët kanë qenë shumë të limituara. Atëre ka njerëz, pa ju përmejnë në të cilë këtu, që mund kenë morë viti që shkoj vete për e krisum me ka 50 apo 60 hektarë. Sonde emisioni jotë po arrin hitet, s'kisha pas kaq së mësë. Lidur me çfarë thot Genci, me këto skema do fitojnë më të mëdhejt, por bujësia kur nuk ka për të ndihmuar. Okej, si janë disa mesazhe të ndryshme faktikisht, dhe unë dosha do të bëj emision me vete ku AZBR-ja të jetë prezente për shpjeguar pikërisht të gjithë. Ka ndryshim, ka qasjet, ndërsa tjetri përsa i përket qumshtit që përmendi përsëri Genci thot,
Ajo puna qumshit dhe kjo është ekspert, është brenda sistemit, kjo është nërë specialistët më të mirë që i kemi në Shqipëri, është brenda sistemit. Dhe thot edhe lexoje, më jep edhe autorizim për ta lexuar, nuk po ja përmendem. Por thot, ajo puna qumshit thot, është një dizastër e vërtet. Sa herë kemi faktuar ne thot, që qumshtin nga ferma kishte ngarkesë mikrobike 100 deri në 300.000 baktere. Që ky është niveli i Bashkimit Evropian. Po. Tani këto e kanë faktuar që është me këtë lloj nivelit nga fermat tona, që nuk ka asnjë lloj shansit. Pra është një falsitet total. Është një falsitet total. Është vërtet, pra është pa mundur dhe kanë është pa mundur. Por të kemi edhe një gjë parasysh. AZBR-ja ka marrë akreditimin. Tashmë. Po, sepse në këtë panel pa dashje AZBR-ja po përmendet këto çaste, por duke qenë se janë prezent Jo, ka marrë akreditimin, nuk ka marrë akreditimin dhe është institucioni më kredibël që ne kemi sot për disbursuar fondet. Natyrisht, aty kërkohet një mbështetje. Dhe mbështetja që ne duhet t'i japim tashmë. Si do ndihmojë AZBR-ja këtë pjesë? Pra, duke qenë se është institucioni. Çështja është që ne të qeveria, do vullnet politik japi para shumë dhe të falgim. Shera dy që të ndërpres, po, me mirë. Ma keme kësho. Është problemi vullnet politik ta shtojnë shumë para, që të marrin para dhe kjo 80% që janë njerëzit e thjesht, një, dhe dyta, ato duan pagesa direkte, nuk mund të konkurrojnë ato. Pagesa direkte? Çfarë thotë pagesa direkte? Po për njësi, unë kam mjell. Po ma thoni si është. Unë kam mjell një kulturë të caktuar. Po. Dhe institucioni duhet bëj llogarit dhe thot për këtë kulturë unë do të ndihmoj kaq. Domethënë, aty eliminon të vëshëra, çmimin e idiot karburantit e tjera me radhë dhe të ndihmon dhe ti në kuadër të rezultatit final del me fitim. Ke një rezultat pozitiv, se fermeri shkret nuk llogarit ditë të punës të veta. Por, unë kam bërë muhabet edhe me një ministër që ka qenë me Albanin, dhe i them, shiko, ti mund thush që unë po punoj shumë mirë, rrit eksporti, në fakt jetë vjell frutet e tjerve. A ka mundësi me në thoni jo, sa është vera ditës punës bujqësi? Po më spjegove që sot e more me 5 dhe nesër e dorëzohe me 5.3, 5.5, ke bë punë të madhe shumë. Por, dita punës bujqësi vazhdon të jetë shumë më inferiore nga ajo në industri. Tani, ti jap një përgjigje Gencit me që më ndërpreu dhe unë po jap një përgjigje. Pse nuk bëhet për njësi? Po nëse bëhet për njësi, Genc, nuk duhen 20 milion, po duhen 200 milion. Po 200 pra duhen. Po 200 duhen 200 milion. Tani, ky shtet nuk i ka 200 milion, mezi ka quar 20. Dhe tashmë 20 milion bën 1 kilometër rrugë. Tashmë 20 milion bën 1 kilometër rrugë. Ne po flasim për këto skema që kemi. Mirë. Po nuk do flasim për ato që do kemi. Po flasim për këto që kemi. Për këto që kemi, grandet konkurruese janë miratuar, kanë kaluar në qeveri, është mbyllur ky proces. E rëndësishme është, ne s'po marrim dot këto, po marrim vetëm 10% të këtyre. Jo më të kemi më shumë para për të disbursuar dhe për të ndryshuar skemën. Por unë do vazhdoj edhe një herë me AZBR-n. AZBR-ja është momenti tashmë që kërkon mbështetje maksimale. Nga të gjitha pikpamjet kërkon mbështetje maksimale. Dhe ne do mundohemi t'ia japim. Cila është mbështetja? Të shpjem sa më shumë dosje që të kenë nivel sa më të lartë cilësor. Ata të paktën që merren me këtë çështje. E dyta, në faqen e AZBR-s ka një, në website-in e saj ka një faqe të veçantë ku shkruhet pyetje përgjigje. Ne të shtojmë sa më shumë pyetje, këto pyetje që kemi, ti shtrojmë atje dhe të marrim një përgjigje konkrete, në mënyrë që ti kemi nesër material për të orientuar drejt fermerët. Ana tjetër ka të bëjë pastaj me ekspertët. Shpesh ne duhet i themi AZBR-s ato shqetësime që ne kemi realist dhe ato zgjidhje që ne kemi realist. Ky është momenti i tanishëm, në mënyrë që të disbursojmë sa më shumë nga këto fonde të Bashkimit Evropian. Në të kundërt do ngelemi në kuadrin e llafeve. Unë do thoja këtë. AZBR-ja sot është një gjigant, por që diku i kemi lidh një dorë, diku i kemi lidh një kam, diku e kemi deformuar, e kemi përçudnuar. AZBR-ja në fakt duhet jetë agjencia e cila duhet bëjë konsultimin publik, duhet i marri kërkesat, nevojat nga terreni, pra duhet jetë ajo që duhet njohi terrenin, ta preki terrenin dhe t'i bëjë ajo propozimet në ministri,
Dhe Ministria pastaj përsëri... Ministria Bujqësisë Alban. Ja ban Gjedimi, ja ban Ministria Bujqësisë. Ministria Bujqësisë... Ja ban politikat. Atëherë, Ministria Bujqësisë, tash në planin teknik fare, Ministria Bujqësisë ka 3 vetë që merren në këtë punë. Ato 3 vetë do i bëjnë politikat? Pas mund i bëjnë ato pra. Ato bëjnë miratimin. Po jo, more keni shumë gabim. Ajo nuk mund të bëjë edhe politika dhe zbatimin. Para 3 ditë kam pasur një debat tashmë me subvencionistët lidhur me bimet cilat do subvencionohen. Edhe pyeta, e din ti për vitin që vjen çfarë kërkesa ka tregu ndërkombëtar për X bim? Tha nuk e di. Po pse nuk e din? Se nga do ta di, nga sekretarja ti do e di. Apo nga do 3 njerëz që kanë ministri, po nuk funksionon ashtu më njerëz. Po nuk bëhet ashtu, nuk bëhet ashtu. AZBR-ja ka 150 njerëz. AZBR-ja është në kontakt me terrenin. AZBR-ja do t'i mbledhë gjërat, do të bëj propozime, do t'i formuloj dhe nuk i miraton AZBR-ja, i miraton Ministria Bujqësisë. Por AZBR-ja është ajo që bën pjesën teknike dhe kështu është në të gjithë botën. Politik bezë në ministria. Aprovimin e bën ministria, por përgatitjen e politikave e përgatit AZBR-ja. Kjo është në Francë, kjo është në Gjermani, kjo është në Itali, kjo është në gjithë Europën. Nuk munden 3 njerëz në ministri, sepse prandaj ndodhin këto historira, se 3 njerëz mblidhen në një zyrë në katë 3 atje dhe bëjnë skemat. Dhe AZBR-ja pastaj është zbatuse. Dhe AZBR-ja me shumë drejt thot, këto skema më ka sjell ministria, thot. Ja vjen për përgjegjësi ministrisë apo jo? Po patjetër ja vjen ministrisë, por ndërkohë ministria nuk ka kapacitet. Ministria është ajo që ja provon, natyrshëm që nuk e merr kështu 100% atë propozimin që do t'i vinë nga AZBR-ja. Por ama AZBR-ja është agjenci e specializuar, ka njerëz, ka ekspert, ka fonde, ka shumë gjëra për të përgatitur paketën e masave dhe të propozimeve, bazuar edhe në praktikat e më përparshme, bazuar edhe në kërkesat, bazuar edhe në të dhënat statistikore që ka. Ajo i përgatit propozimet, pastaj ministria ka, natyrshëm ka politikat e saja, dhe kalon në procesin e aprovimit. Këto e aprovon, këtë se aprovon, këtë e ndryshon, por nuk munden 3 njerëz në ministri të bëjnë politikën. Kjo është gabimi më i madh. Përsa i përket kalut e një pikë tjetër, për të bërë politikat mira duhen dhe statistikat mira, apo jo? Po, natyrisht. Ku jemi te kjo pikë? Unë them me dëshpërim, do të thënë që u bë vite që Ministria e Bujqësisë e shkatroi sektorin e statistikës. Tashti janë të bëjnë gjë formale, më shumë marrin dhëna nga Instati që ato nuk janë dhëna të detajuara. Ne kemi nevojë për të dhëna të detajuara. Po ju marr një shembull. Shqipëria importon mish tek rreth 180 milion euro në vit. Importon mish. Ka shumë? Po. Dhe nuk do ishte e udhës që të ndërtojë një politikë duke u referuar gjithë këtyre statistikave me ndërtu një politik me stimulu këtë sektor, që gjithë të para mos të ikin nga Shqipëria, po të rinë Shqipëri, dhe, do më thënë, me një lëvizje duke subvencionu dhe duke i bërë të interesuar fermerë që të azmadojnë fermën, të diversifikojnë prodhimin e tjera me radhë, të mbash këto parat i mbash në Shqipëri. Do të kemi parasysh edhe tjetën, do të thënë, Shqipëria importon në vit tek rreth gjysmë miliardi. Mish, grur, misër, soj e ushqimet tjera. Gjysmë 500 milion euro janë importet produkteve bujqësore. Po, dhe asi, do të ne nuk kemi statistikë. Po dolin do një të më thoj mu, si është raporti import-eksport, po me saktësia, me folmarrina. Se unë jemi lodhë, gjitho vitet të një gjuhë, jo, ka ndryshu, është bërë 1/9, 2/8, e tjera me ratë. Sa është sot, unë do i thosha je buri zoti. As një se di. Se s'kemi as një dhënë statistikore për gjyku për këtë. S'ka në statistikë. Nuk ka. Statistikat janë pa besueshme. Nuk ka. Statistikat, kur bëm në statistikat për herë po nuk pate një koncept tillë, atëherë ti nuk ndërton dot një politikë të mençur për të ndihmu për të zhvilluar një sektor. Pastaj ndaj e mendjen, ore, do merrem me zmadhimin e fermës bujqësore, apo do merrem me kooperimin, me ndihmu kooperimin e fermerëve. Te kjo pjesë, a kemi ne të qartë, sepse kemi disa vite që flitet pikërisht për kooperimin e fermerëve, apo jo? Dhe zgjerimin e fermës. Po, shikon, do të thënë, në Shqipëri mungon marrëdhënia e fermerit me shtetin apo edhe me sipërmarrësit në mënyrë institucionale. Çfarë ndodh se ne do na dëgjojnë fermerët edhe ato lexojnë veten e vet. Do të them këtë. Rase një kompani merr përsipër me grumbullu prodhimin dhe i premton përpara fermerëve, unë do ja grumbulloj domate.
bëjnë edhe një lloj kontrate. Dhe të nesër me fermeri, po paqe lvizi çmimin treg dhe i lëvërtis mos me nej korrekt këtij, shkon e shet atje në treg. Dhe nuk është një marrëdhënie ndërthurur ligjore, që ti të mash përgjegjësi, nëse ti nuk më mbajtë fjalën, po. Ti ka nevojë për ndryshime në legjislacion e tjera me radhë. Unë them, ne sot në Shqipëri kemi dy lloj kooperimi. I pari është që fermerët gjykojnë për të bashkëpunuar me njëri tjetrin, që nuk ka funksionuar kurrë, dhe i dyti është kur dikush, si Filipi për shembull, si përmarrës i madh, merr përsipër dhe i thotë që ju do prodhoni për mua këtë varietet në këtë sasi dhe unë do t'ju marr prodhimin ju. Kjo është duke funksionuar, kjo e dyta. Kuptoj. Por gjithsesi është shumë e nevojshme një ndryshim i madh në legjislacion që kushdo që ndërton një marrëdhënie kontraktuale të ndihet përgjegjës. Po u arrit kjo që të ndihen përgjegjës, atëherë do funksionojnë. Por ne nuk kemi pse bëjmë shpikje, sepse kooperimi ka bota. Unë po sjell një shembull e kam sjellë herë tjera. Në Japoni janë 9.6 milion fermer. Të 9.6 milion fermer janë në shoqëritë e bashkëpunimit. Të njëjtën mesatare ferme si ne kanë. Janë po me këtë sipërfaqe toke, po me këtë formë. Kanë 100 vjet që janë në këtë lloj formë, në këtë lloj organizimi, në këtë lloj kooperimi. Shoqëritë e bashkëpunimit bujqësor tek ne janë një formë kooperimi që ka funksionuar dhe funksionon në tërë botën. Ne nuk kemi pse bëjmë shpikje. Nuk ka arsye të bëjmë shpikje në këtë rast. Por ne s'kemi ligjin për shoqëritë e bashkëpunimit bujqësor. Është bërë një ligj në 2012 për mësan, një ligj, një gjysmë ligji për arsye të emergjencës që kishte atë periudhë dhe u la gjysmë ligjit deri më sot. Janë ngritur ja 4 herë grupe pune në ministri, edhe kur që Albani u ngrit një grup pune, erdhi dhe një ekspert nga Japonia, në një 2 muaj. Të kujtoj çik histori. Tash në 2012 nuk është bë. Ligji i parë. Ai është numër 38 reciprok, është bërë në 95. Po shtetë gjë ajo. Prit ta shpjegoj, ajo ka qenë. Po nuk është ajo pra. Po ndoshta mos im në. Jo, nuk është ajo. Jo, nuk është ajo agenci. Bashkëpunimi reciprok është tjetër gjë dhe shoqëritë bashkëpunimit bujqësor është tjetër gjë. Ato janë, ai është ligj tjetër, ky është ligj tjetër. Ky është bërë në dorë të 2012-s, në 28 a 29 nëntor, është ligji 38 që flasun dhe ka ardhur momenti që ky ligj ose duhet abroguar ose duhet amenduar. Sepse kështu siç është ai aktualisht nuk ka absolutisht asnjë lloj. Do të thoja, më falni. Unë do të shtoj diçka që nuk mund të ketë mini ferma, fermer apo mini fermer të suksesshëm pa patur pikat e zgjerimin e kapaciteteve grumbulluese dhe përpunuese. Çfarë ndodhi me këtë pjesë? Është folur shpesh që do bën këtë pikat grumbulluese në çdo qytet në çdo. Jo, ajo fillua iniciativë shumë e mirë. U dhan dikur disa fonde të cilat është ndërtuar dhe mlezh për prodhimin e kështejave. Edhe ka ngelur u dhan gjithë ato para, kur në atë kohë kompanisë më urgëshën dosit, sepse Filipi kompani nuk pasa le hipotekë në Laç. A mund të do të Laç ti pa pas tokën tatë kur në botë. Se di problemi ku do më qenë. Dhe zgjerimi i pikave të kapacitetit grumbulluese. U po ju tham fermerët kanë filluar dhe po ndërgjegjësohen. U po ju garantoj, me bomë ju thonë sonde, kultivoni X llojbimet. Ai e ka grumbulluar sepse thotë Filipi mua nuk ma lën. Kanë filluar dhe disa kompani, për shembull të industrisë të ëmbimeve dhe terësave, është për shembull nga Durrësi, një kompani që bashkëpunon me një kompani turke, e cila vetëm belsh ju ka premtuar dhe kanë kultivuar dhe kanë rritur 6 herë sipërfaqen e rigonit, cila është thithur nga kompania. Po tani që do të rimbursohet 6%, çfarë do bësh? Gjithaj tjetra, kjo ka qenë goditja e befasishme, dhe nëse nuk ka zgjerim të pikave të grumbullimit, nuk mund të ketë ferma dhe mini ferma të zhvilluara. Sepse gjatë periudhës verës, më vinë më thonë, Filip, të lutem, nuk du para. Ama, më jep ambullazh, më ço makinën, më të rish mallën nga ara. Po nëse sot është vështirë për lejen e ndërtimit, është vështirë për thithjen e fondeve që ne kena aq domosdoshme për të rritur kapacitetet e spaktën në industrinë e bimëve, pasi do të thotë që është problem dhe leja e mjedisit, ka një dikush do ka 2 vjet për të marrë lejen e mjedisit. Çfarë ndodh? Për të lejen e ndërtimit. Sepse bimët mjekësore kanë një volum shumë madh. Kanë një volum të jashtëzakonshëm që duhen magazina pa të mëdha pa kufi. Dhe nëse ne nuk kemi gjendë të thithim të fonde Bashkinë Evropiane, ti zgjerojmë, pra edhe herë nuk mund të ketë 10 lokomotiva. Lokomotiva e parë tërheq që është
pika e agroproponimin që janë në zonë apo vend qytetet. Ka e problem tjetër që është problemi i laboratorit, ne nuk e dim sot se ç'hap. Duhet me këto fonde që të vinë, nuk e di se do gjenë rruga e ligjore, po të kemi në laborator sot Po do ta bëjmë dhe jemi për siguri ushqimore, sidomos. Ç'ndodh me këtu me këtu ku bën analizat e rrugë Elbasanit. Shkon ti për bën analizë në mënyrë private, të cilët gjojë vend për ta faluar të tërësh sepse nuk pranojshin me marr mostër, se thoshën ty del malli me salmonel. Por zotëri, unë jam të ardhur më vetë kontrollua dhe me pa që kjo parti malli ka salmonel, s'ka salmonel, duke i paguar parat, sepse ai vetëm i laborator shtetëror që është këtu, dhe thotë, jo, unë nuk pranoj mostra nga Lezhë apo nga Laçi. Po ti je në Tiranë. Pse? Sepse kështu funksionojnë gjërat tek ne. Dhe kur e çon ti për autokontroll, po të doli me problem, të vinë me herë kontroll. Vinë kontroll. Kur për shembull bimet mjekësore, nuk janë për tregun shqiptar. Nuk kanë lidhje me arkeun. Shpjegoj publiku se ata po çojnë mesazhe, unë e kam zgjerimi i këtyre pikave, pat filluar një ide shumë e mirë para disa viteve. Ç'a ndodhi? Pra nuk realizua asnjëherë. Filloi deformimi i fondeve. Filloi me marr fonde, u morën fondat ato që më vonë përdorën për mjete jashtëligjshme. Sepse i jep të fondin kundër 30%, 40% për ta paguajtur në dorë. U kthën disa vende, unë jam penalizuar se kam përmend sudën. U kthoi sudja. Dhe kjo është edhe këtë fonde që janë, u keq trajtuan. Kurse sot jemi në një fakt tjetër. Sot jemi në një situatë që nuk ka fjalë. Për qenë sinqert. Për qenë sinqert, ne mund të themi 1000 gjëra, qoftë për politikë bërjen, qoftë për këtë, por ama ne nuk mund të flasim sot për praktika korruptive. Kjo është një... Jo, le të themi te situata e laboratorëve. Unë du të shpjegoj. Unë para se të kalonim tek laboratorët, Genci, do doja të thoja një fjali të fundit, me qenë se gjithë folët për politikë bërje, unë do doja... Edhe fisa statistikave që do të rikthehemi te kjo pjesë. Për sa i përket politikë bërjes, absolutisht duhet të ndryshoj stili i të bërit politikë. Nuk mundet, unë kam parë në maj të 2015, kam parë në Francë modelin e politikë bërjes. Atje është një institucion që quhet France Agrimer, që është gjysmë privat, gjysmë publik, pra një pjesë financohet nga shteti, një pjesë tjetër financohet nga vetë industritë. Industritë vetë kanë këshillat e tyre, janë të ndarë sipas sektorëve, ulliri, vaj ullirit, peshku, kjo ajo etj me radhë. Bëjnë politikat, kjo pjesa publike e këtij organizmit bënte moderimin e gjithë aktorëve, pra mblillte mendimin, i bënte që të vinin në një gjuhë përbashkët, derisa arrinin të bënin draftin e politikës që duhej për sektorin përkatës. Pastaj ky draft i kalonte Ministrisë së Bujqësisë, sepse unë bëra vizitë edhe në Ministrinë e Bujqësisë, edhe në këtë France Agrimer, dhe në Ministrinë e Bujqësisë ishin 4 specialistë gjithsejt. Dhe këto 4 specialistë e merrnin politikën e ardhur nga ky mekanizëm që në rastin ton i bie tjetë, le të themi deri diku në ZBR-ja, e merte këtë politikë dhe nuk e çekonte nga pikpamja e rentabilitetit, e fizibilitetit ekonomik etj. Sepse këto e kishin bërë vetë palët e interesuara. Ajo e shikonte, a respekton ligjet e Francës, a respekton ligjet e komunitetit evropian, mos mbjen ndesh me ndonjërin prej këtyre, dhe nëse ka diçka politike të madhe strategjike të qeverisë franceze. Pra kjo është politikë bërja. Kjo është politikë bërja. Ministria kishte 4 ekspertë të cilët shihnin ligjshmërinë. Më fal për ndërhyrjen. Është interesante se mesazhet që vijnë nga qytetarët janë sa teknike, aq të specifike për sa i përket Ministrisë së Bujqësisë, për juve konkretisht për ekspert, tregon që këtu ka një kakofoni ose një paqartësi të plot për si funksionojnë në gjithë skema dhe janë mesazhe shqetësime që ngrihen qytetarët të ndryshëm, biznesmenët të ndryshëm. Drejtori, të shkosh Ministrinë të Bujqësisë, ju të mërkurën shpejt për sa i përket ndryshimit të rimbursimit të TVSH-s, sidomos uljes nga 20% në 6% apo jo. Shiko, pra elemente, ne kemi 3 vite më tepër që po i kërkojmë rresht që nga Ministrisë së Bujqësisë ose të nderuar, ke njerëz të cilët marrin rrugën kot. Po. Edhe krijon një drejtori e cila do të jetë, siç ka qenë dikur me Dohana, Pamukun ose kanë qenë dikur tjetër, dhe ne të kemi përbimet mjekësore, duke qenë se ke zërin, një ndër zërat më kryesor në gjithë Ministrinë e Bujqësisë, vendosën një zyre ku të jetë i caktuar filani që do merret me këtë çështje.
Sa është volumi i eksporteve të bimëve medicinale? Volumi i eksporteve si vjetë është vitit rekord, megjithëse ka pasur probleme me zhvlerësimin e saj, si vit ka 45 milion dollar. Por jena akoma më pak se vitet 90. Dhe kthehemi prapë te 45 milion dollar që është eksporti vetëm i bimëve medicinale pas reklamave. Okej. Reklama, kthehemi sërish në studio. Rikthehemi dhe në studio. Së dëgjoka? Atër ne lam të problemi i rimbursimit të veshës për fermerëvet, e cila neve, si që kemi thonë për parë, është mjaftë shqetësuese. Ne ju pytet për zotë për bimet sa ka qenë, sa është volumi. Megjithëse ka qenë rritja më e madhe që nga vitet 90 e bimëve mjekësore për vitin 2018, por jemi prapë poshtë viteve 90 ku ka qenë të organizimi mjaftë perfekt i kësaj. Në vitin para fillimit e kësaj skeme, në vitin 2014, ne kemi qenë rreth 29.5 rreth 30 milion dollar, ja më tepër eksporte, dhe falë skemës të cilët fermerët arritën që të inkurajohen dhe të morën kompensimin për sa i përket prodhimit tyre, u arrit që për 4 vite të jemi në këtë start që jemi sot. Pra kemi arritur në 25 milion dollar, afërsisht nga 30 milion. Dhe po mos t'ishe shvlerësimi i euros dhe i dollarit, ne do kishim kapur rekordin historik të 28 viteve pas demokracisë. Duke qenë se kjo ka ndodhur tashmë. Është shkuar me përshpejtësi të madhe fshehurazi në parlament. I pa pyetur, i pa konsultuar, unë mendoj dhe do t'i drejtohemi që me detyrën e re të ministrit të bujqësisë që të negociojnë. Dhe do jetë mundshme që mbase të rishikohet, duke qenë se njëti mendim ka dhe kashi që ne jemi të antarësuar të asajt, njëti mendim ka dhe Albani cili mbulon në prodhimet blegterale, të cilat nesër të kërëzjot kjo skemë sa më shpejt jetë e mundur, në base mund të ketë disa kufizime apo disa regullat e cilat do t'jenë mas të rige, që me qëllim që mos t'i humbë të vend e pune, dhe është pa e falshme, kur ne japim rreth 21% të prodhimit bruto i jep bujqësia sot GDP-s vendit tonë, dhe kur vjen momenti të nuk i jep as 0.0 sa më të bie 20 milion atë. Por duhet ta themi se në këto 4 vite, po të fusim kompensimin e fermerëve. Duhet me spjegu sepse se merr vesh njëri atje. Ato thonë gjithë bravo të shul 6% të vëshë. Spjegoje që çfarë do të thotë 6, çfarë do të thotë 20, çfarë do të thotë 14 që ngelet, kujt i ngelet në kurriz ajo, këtë duhet të spjegoj ta marrim. 14 kosto, përse ku ditë kosto nesër, e cila do ushtohet mbi kurriz dhe reduktimi i kësaj po ju tregoj. Do ngelen më shumë domate, më shumë moll, më shumë shep, më shumë bim nesër pa u shitur dhe pa ju drejtuar tregut për arsye të uljes së kompensimit të fermerit. Sepse dikush del sikur i morën eksportues. Të them diçka sepse duhet më shpjegoj me ta shpjegoj çik këtë sepse besoj se Filipi zbesoj të jetë në atë kategorinë e njerëzve që nuk e dinë që autori i kësaj gjëje në 2014 nga Mqenun. Për rregullimin e të vëshës. Ti ke shëti pa autorisht e qeveria se s'mund bëjmë ligje, unë sti. Mirë, dakord. Po ta shpjegoj tani se si është ligje, sepse ligjet ka se di po ti na patani se si është bërë. Okej. Si është bërë atëherë apo si është bërë tani? Atëherë, si është bërë në atë kohë. Sot kjo si çfarë fenomenit kishim? Ne kishim një fenomen të tillë. Ktu është një tabelë që unë në atë kohë ja kam dërguar edhe Universitetit Harvardit, edhe Ministrit Financave të asaj kohe, Ministrit Ekonomisë, po Hausmanit famshëm, po Hausmanit famshëm. Këtu kam edhe gjithë korespondencën edhe me Hausmanin, por do t'ju a them pak më vonë, vetëm si tituj. Dhe këtu çfarë na del? Me atë të vëshën 6%, do të thotë që në qoftë se do ta blesh me faturë 1 kilogram domate, 500 lek, do të marrësh 6 lek, do të marrësh 6% që i bie diku tek 25 lek, 30 lek të vëshë. Dhe sikur ti ta shesësh 550 lek këtë domaten, pra bruto ti fitove 50 lek, pra fitove 10%, në momentin që ti do të paguash të vëshë në kësaj, do të paguash 90 lek të vëshë. Sa përqind? Të vëshë, sa përqind? Ja, po ta them edhe me përqindje, se del minus 3.8%. Pra, ti e bleve 500, e shite 550, more 30 lek të vëshë, do të paguash 90,
Në fund fare, 90, hiq 30 janë 60 për t'ju paguar shtetit, dhe me gjithë se ti fitove 50 lek nga shitja, ti dole me 10 lek humbje. Po, këtë desha unë... Kjo është logjika e kësaj të vëshet. Pra, ti me gjithë se e shite me plus, nuk po fusim të fare as një lloj kostot të transakcionit apo të biznesit, por thjesht për shkak të një deformimit fiskal, ti del me humbje. Pra, edhe pse fitove 10%, dole minus 3.8%. E njëjta logjik vlen në të gjitha llojet e produkteve. Vlen edhe tek qumshti, vlen edhe tek mishi, vlen tek fruta perimet, vlen tek kjo etj etj. Tani, duke qenë se unë isha i ballafaquar me këtë fenomen si kryetar shoqatet, qysh para se të bësha zëvendësministër, insistova që kjo gjë të rregullohej. Kishte një rezistencë pa parë dhe në atë kohë, megjithëse unë ju çova disa shkresa, të gjitha këto janë emaile dhe memo të dërguara. Ky është me Ricardo Hausman, po ky nuk është i pari. Është email tjetër i dërguar... Tani aja shbom ose të elë problemin e edhe shbom se të bëjmë të ne. Të futemi... Për të bërë kjo vendimarrje... Kërë bo kjo ligjë ne u pytër, jemi thirë në pytë. Për ta bërë të ndryshimë dhe shumë ka. Vendimarrje ka një dosje të tillë me relacione dhe me debate. Je pytur ti dhe gjithë të tjerë... Jemi pytë të gjithë gazetat e bisesit e thirë në konsult gjërë për këtë. Eksakt. Tani për ta Jeni shpërgoja... thirë në konsult Ministrit Bujqësisë nga unë i dashur Filip. Tani për ta shbërë e kemi marrë vesh në televizor. Pasi u bë. E kemi marrë vesh në televizor. Ne i kemi dërguar 2 shkresa, si shoqat, edhe Ministrit Financave, për djeni edhe shumë ministrat tjerë dhe kryeministrit. Dhe i themi, a ka mundësi të na japish relacionet, urdhro ku i ke relacionet, kur ja kam çu emailet, kur ja kemi çu emailet, ja kemi çu edhe gjithë këto relacione me vetë. Kjo është bë për padituri apo me qëllim? Jo, pse di pse nuk është bë. Ajo është bë për arsye sepse nuk e shkruan një stog i madh i ribursimit. E shohin që nuk kanë mundësi dhe kell që po i themi drejt për ta përballuar këtë vrull që ndodhen në prodhimin dhe në eksportin e kësaj. Pra, nuk kanë kapacitet. Por jo nga 20 tule direkt në 6. I pa konsultuar. Unë do isha interesuar shumë në band të dim çfarë do bëjmë tani. Jemi tani për këtij fakti, çfarë do bëjmë? Unë nuk e di se çfarë do bëni ju, unë kam bërë. Unë kam çu 2 shkresa me datën 7 janar, ne kemi mbledhjen tjetër prapë të shoqatës. Dhe në qoftë se brenda datës 10 janar nuk marrim përgjigje, ne do fillojmë procesin ligjor, do bëjmë kallëzimin penal ndaj gjithë piramidës që e ka iniciuar këtë lloj vendimari. Këtë kemi bërë gjithë se kemi bërë ankesa deri vetëm kryeministri që ka shkokuar me gjithë ministrave. Pastaj ju kërkoni rikthimin edhe një herë tek duhet shikohet tule me diskutohet skema. Unë mendoj se duke qenë se mënyra se si u zbatua qysh në 2014 kishte problemet e veta. Unë kam përsëri këtu edhe korrespondencë tjetër me Ministrin e Financave që i them, po e zbatoni gabim. Pse? Sepse TVSH-ja e autofaturuar ka sens për sa kohë ne bëjmë shit blerje brenda vendit për të formalizuar tregun. Shif çfarë ka ndodhur në sajt të kësaj vendimarrjet edhe të skemave natyrshëm për të mbështetur qendrat e grumbullimit. Është në të paktat politika që ka sjell këtë lloj impaktit, që në harkun e 1 viti, 2 viteve, me jeshile janë kolonat e eksporteve, me të kuqe janë importet. Pra me njëherë kemi rritje. Me njëherë kemi rritjet e eksporteve dhe normalisht do të shoqërohej të perimeve, normalisht do të shoqërohej edhe paksa me rritjet e importeve. Pse? Sepse 20-30% e kostos së perimeve, po themi, janë importe, sepse janë farat, janë pesticidet, janë inputet, pra, të cilat vijnë nga jashtë, 20 deri në 25%. S'ka lidhje fare me të apo? Një pra, dakord. S'ka lidhje Ka fare marrë bimët mjekësore, ka marrë fruta perime, por unë dua të them se sa i fuqishëm ka qenë impakti që përveç se ka rritur eksportet me 2 herë dhe me 3 herë, ndoshta me momentin e fillimit të kësaj politiket, ka ndikuar në uljen e importeve drejt për drejt. Pse? Sepse nuk vinte ma domatja e Maqedonisë apo e Greqisë për të shitur në rrjetet e supermarketeve me faturë, sepse kishte faturë 20%. Pra, edhe rritje eksportet, edhe uli importet. E gjithë kjo do të kthehet mbrapsht. A bën më i lirë produktet shqiptare se sa patjetër u bën më të lirë, do bën më atraktive. Na le për dyshuar, u do ta them, shemi tek ekopolitik, na le për dyshuar se një kjesë për ata që kanë marrë vendimet e ligjit,
i kanë bën ndarë edhe herë importuesvet. Po nëse i kanë bën ndarë importuesve me këtë ligj i pas të duar, për mua ju ka bë një gjem e madhe të gjithë agripërpunimit sot në Shqipëri. Sepse të shifra statistika ne kemi pa, kemi dëgjuar, sepse ne i konsumojmë këtu Shqip. Dhe ne kena pa më shumë se kur prodhime vendase, krahas eksporteve që kanë shkuar. Është fort. Kjo lloj statistike nuk e kam Argumenti i Ministrisë Financës që bëri këtë është argument që kemi ulur edhe kostot e inputit në 6%. Jo, fermeri nuk merr drejt për drejt të vëshën. Dhe ka abuzime. Dhe ka abuzime. Ky ishte argumenti, por ky argument duhet konsultuar me ne. Ne të gjenim rrugët se si mund t'i eliminonim edhe këto defekte që ekzistojnë në këtë. Dhe ne rrugët i dim se cilat janë. Kemi qenë ne që kemi denoncuar rastet të kësaj natyre. Kemi qenë ne që kemi denoncuar deri në prokurori firma fantazm që përfitonin të vëshëve pa drejt. Kanë shkuar edhe në përburgje njerëzit. Por kjo nuk do të thotë dhe ky nuk është argument që të ndodhte kjo që ndodhi. E para është bërë me procedurë të përshpejtuar dhe është bërë si kompensim i inputeve që nuk kanë lidhje fare. Të vëshëja është një çështje, nuk është taksë bilancin. Nuk është çështje taksash. Prandaj për këtë çështje ne po kërkojmë një zgjidhje. Albani thot me shkresa, unë nuk besoj se do të realizojmë dot me shkresa. Nuk besoj as tek Ministria e Bujqësisë që mund të bëjnë një gjë tani. Tani kemi të bëjmë një ligj parlamenti. Dhe për këtë ne do të pyesim juristët, që duhet të bëjmë në mënyrë që të mos na ndodhi ajo fatkeqësi që ne na ka ndodhur një herë. Dikush nga Ministria e Bujqësisë në një mbledhje të Komitetit të Tregtisë të Lirë tha që prit ta provojmë. Po e kemi provuar. Nuk kemi çfarë të provojmë më. Nuk kemi çfarë, e kemi provuar një 6%. Nuk ka funksionuar. Prandaj nga kjo pikpamje është çështja është të gjejmë zgjidhjen në mënyrë që njerëzve të mos u avëm këtë barr përsipër, sepse po ju vëm këtë barr përsipër, ata nuk kanë për të përfituar as nga inputet tani, sidomos 6 milionë e parë s'kan për të përfituar gjë, sepse kanë stoqe, do shqesin ato që kanë me ato çmime që i kanë. Po e njëjta gjë dhe të paktën mendimi im është që kjo mas pasi të diskutohet futet në 2020-ën. Nëse duhet të këmbgullet me të gjitha mënyrat, por nuk gjetëm zgjidhje. Ai thonë minimalisht të shtyhet me një vit. Për të shtyhet me minimumi është të shtyhet me një vit. Por nëse kjo do të fillojë të zbatohet, efektet do të jenë të menjëhershme dhe ajo që tha Filipi është plotësisht e drejtë. Ne do të dëgjojmë argumentet tona dhe të bashkohemi si të gjithë së bashku, duke dhënë argumentin. Unë kam besim tek Ministra e Financave që vjen nga sistemi bankar, e cila merr vesh shumë mirë nga ekonomia, me njeh shumë mirë proceset e bizneseve, dhe nëse do të jetë dashamirësia për të na ndëgjuar dhe për ta marrë përsipër kërkesat e tona, kryeministri i Shqipërisë Zoti Rama i ka të gjitha votat në parlament, se mas 3 muaj apo 4 muaj eri kthen ka gjithë ministrat vetë, ka gjithë ata. Ne do drejtojmë deputetëve të veçantë që e njohin këtë si proces. Ka gjithë ata grup deputetësh. Ti drejtojmë atyre deputetëve që janë të përgjegjshëm për këtë punë, që të bëjnë një amendim të këtij ligji, sepse një zgjidhje kjo e do se s'bën. Jam fal, Jens. Se Genzi ka qenë në parlament ndoshta ka pasur raste të kësaj natyre. Një grup deputetësh mund ta ndërmarrin nismën pa asnjë problem. Unë apostafate e ngacmova Filipin që sepse asnjë nuk e kuptonte. Eksakt. Për ne ngacmova që të shpjegonte kush janë diferencat e të vëshës e tjera me radhë. Tash i kam përshtypjen që teleshikuesi dhe më i thjeshtë e kuptoi. Dhe unë them me ato që apo një gjoj dhe ato që jam azhornua dhe në media këto kohët e fundit që ka qenë e qëllimshme. Gjithë problemi është i detyrimit madh që i kanë shteti, i karshi biznesit për të vëshën. Dhe për një mekanizm për ta zvoglu pak, ka qenë kjo vizje që është bërë. Është vetëm për financat publike të cilat nuk mund të kompensojnë në kohë. Ti japim Cezarit që i takon Cezarit. Kur është Cezari në këtë rast? Atëherë, Cezari është gjithmonë shteti. Cezari përfaqëson shtetin. Që nuk je dakord me atë gjithmonë? Jo, unë jam duke u marrë shumë intensivisht Genci, ndoshta jemi vetëm një strukturë që kemi korrespondencë të rregullt zyrtare, sepse ky problem nuk zgjidhet se flasim në televizor. Ne mund të krijojmë sensibilitet. Por nëse nuk e fusim në Shkodran thonë kështu, nuk po më vjen keq se po më rren, po se po kujton po të besoj. Në qoftë se ne nuk e fusim në procedurë, në qoftë se nuk e fusim në procedurë, nëse më duk pak pa lidhje, po nuk është jo për ju, nuk po them për ju. Po se futem në procedurë, ky problem nuk ka për të zgjidhur. Dhe nga informacionet që i kam Filip, është që kryeministri vet ka dhënë porosi të qarta kur është njohur me çfarë ka ndodhur, ka dhënë porosi të qarta. Se cilat janë porositë e qarta nuk e di ende,
por njerëz të shoqatës sonë që po komunikojnë tashmë me të gjithë element të rëndësishëm, të mundshëm, ju është thënë, unë kam edhe një SMS këtu, që një personazh shumë i rëndësishëm, nuk du t'i jap emër, fatmirësisht mori edhe një emrim të rëndësishëm të ditë, sot, thot, mos ki merak, thot, kryeministri ka dhënë porosi të qarta për këtë çështje. Por çfarë ka ndodhur? O Albana, kjo ka ndodhur për pa aftësi apo me qëllim? Ma jep këtë përgjigje. E para punës është pa aftësi. E para punës është pa aftësi. Ndërsa qëllimi ka qenë ai që sapo tham, që ju dolën ato 30 e sa milion euro rimbursime, ju dolën shumë, nuk i rimbursonin dot, dhe thanë, okej, po ju falim këto 4-5 milion euro të vëshën e inputeve, dhe ju marrim 30 milion euro tjera këtej. Por, kur u bë në mënyrë shumë amatoreske. Unë kam marrë kontakt edhe me zyrtar të lartë të Ministrisë Ekonomisë gjatë këtyre ditëve, dhe i kam gjetë në mënyrë habitore, Filip. Nuk e kishin idenë se çka ka ndodhur. Nuk e kishin idenë se çka ka ndodhur. Thonin kemi ardhur me një gjuhë, po jemi të papragatitur. Si jeni të papragatitur? Po ka dalë ligj ky. Ky ligj shkatron ekonominë, shkatron bujqësinë. Dhe nuk e dinin. Pra, unë besoj se janë nisë për të kapur ca para, kanë menduar që s'do kenë rezistencë, sepse nuk e kanë njohur problemin, sepse kanë qenë të pa ditur dhe të pa informuar. Kur u ballafaquan pastaj me situatën se çfarë kanë shkaktuar, s'ditemi me zgjidh, por unë kam shumë besim që ka për të gjetë një zgjidhje. Në të kundërt do ketë një situatë ndoshta më dramatike se sa kjo me studentët. Sepse këtu bëhet fjalë për të falimentuar gjithë sektorin bujqësor. Praktikisht. Falimentojnë që kjo skem falimentojnë gjithë sektorin bujqësor. Praktikisht kjo skem ne kemi thënë në shkres këtu. Me këtë skem ne kemi vendosur një taks për prodhimin primar vendas bujqësor. Praktikisht me këtë lloj skemet i thuhet kujdo që blen domate për ta përpunuar ose për ta shitur, kastravec, strangull, qumësht, mish, i thuhet, po bleve produkt vendas, ti do të paguash 14% taks. Sepse kushdo që blen prodhim primar bujqësor vendas, e fillon biznesin me minus 14%. Nuk ndodh në asnjë vend botës që ta fillosh biznesin duke bler lëndën e parë me minus 14%, është vetëm kjo lloj skemet. Sa optimist jeni që mund të ndryshojë? Unë jam shumë optimist, unë jam 99% optimist që ka për të ndryshuar, sepse është kaq absurde dhe është kaq flagrante sa nuk ka shanse të qëndrojë. Dhe thash edhe një herë, ne kemi sinjale, sepse jo vetëm unë, por të gjithë antarët e shoqatës, që janë personazhe shumë të rëndësishme botës biznesit, janë të gjithë në kontakte me kabinetin e kryeministrit, ministrave, do bëjmë pa ndryshime në buxhet, sepse e kanë planifikuar. Një mënyrë një tjetër, kjo është një e ardhur në buxhet, në korrisë të fermerëve. Se si do e zgjidhim këtë problem, Gen, se si do e zgjidhim nuk e di, unë di që ky problem ka për të zgjidhur. Fermerët kur do e ndjejnë, sepse ne shkatrojmë ekonominë dhe vendet. Do ta ndiejnë që mos direkt që mos anarit. Që pas janar do fillojnë ta ndjejnë do asaj që ta rritë do thonë. Po fermerët ndjehet që është me datën 1 janar. Pak në industrinë tonë kanë ardhur njerëz të cilët kanë ardhur nga shtetit, ato tokat lanë me diell, të cilët nuk kanë qenë përpunuar për 20 vite me radhë, i kanë pluguar, i kanë kthyer në bimë mjekësore. Tregun e kanë pas të garantuar dhe e kanë shitur, dhe tani që nesër do ndodhen jo inkurajues, pra nuk ka nxitje. Ore, është shumë e thjeshtë fenomeni. Fenomeni është ky, një shishe qumësht, në një litër qumësht, impakti është diku tek 50-60 lek vjetra. Ndërkohë që shishja litri i qumështit sot në Shqipëri shitet për një normë fitimit 20-30 lek vjetra. Me një minus 10. Me një herë ti ja ke qu fitimin në zero dhe e ke nxjerrë edhe me minus. Dhe ndërkohë që sot produktet bujqësore shqiptare ballafaqojnë me një konkurrencë nga produkti i huaj 15% më i lartë për shkak të rënjes euros, sepse në qoftë se një litër qumësht kushtonte 1 euro dhe i binte të ishte 140 lek, sot me 1 euro e është me 122 lek. Pra, ai është 15% më i ulët. Ne tani duhet të arrisim çmimin e qumshtit, automatikisht çmimi i qumshtit jon del jashtë lojet, po rriti qumshtin. E vetmja alternativë është i uli çmimin fermerit. Po i uli çmimin fermerit me 50 lek, fermeri e therr lopën
dhe nuk vazhdojnë më marrë ma, sepse me këtë çmim që i ka... Unë i premtoj që do bëjmë një emision tjetër pikërisht për këto shqetësime, se mesazhet janë pafund, ndërkohë edhe ju besoj keni marrë mesazhet tuaja se çfarë thotë dhe nga qeveria. Ju besoj do rihapim këtë diskutim se është nga ato çështje që do të marrë vëmendjen e plot publike. Ju falenderoj të katërve që ishit në studio dhe ju uroj një vit të mbar. Dhe me politika sa më të mira. Për bisedën. Faleminderit zonjë zotrin, do që të emisionin Ekopolitik, shihemi sërish në vitin e ardhshëm. Natë e mirë.